Të nderuar teleshikues mirëmbrëma, Edi Rama ka angazhuar ministra, deputet, drejtor, madje edhe pensionistët e rëndësishëm të politikës socialiste, duke formuar një makineri elektorale e cila sapo ka nisur punën për zgjedhjet e vitit 2025. Pra, më shumë se një vit nga zgjedhjet. Një vit e sa shkon në sejamin se... Varet, mos bëjmë një gabim si luli. Unë prill në maj, nuk është taktuar akoma. Prill në maj, po i vite një vit e pak. Për para, Rama angazhon një makinerit madhe, sepse këtu janë partit politike, fitojnë zgjedhjet, luftojnë për të fituar pushtetin, zgjedhjet dhe pastaj pushtetin. Ndërkohë opozita, po nisë, si që kemi dëgjuar dhe thonë, protestat dhe ka një strategjit njashme me 10 vitet e Lulizim Bashkës. Ja, ta ndjekim çfarë thot doktori. Duke u mbledhur bashkë me peshë shkurt, ne u bëm dhuratën më të bukur çdo demokrati që na ka mbështetur në mënyrë të palodhur dhe me sakrifica 10 vite me radhë në bashkimin ton, ne u bëm atyre dhuratën e shumëpritur, dhuratën e shpresës, dhuratën e mirënjohjes, dhuratën e fitores. Por, demokrat e demokrat, bashkimi pesë shkurti ishte vetëm diçka e vogël. Po të krahasosh me atë që do shosh Shqipëria, Europa dhe bota me 20 shkurt. Pra, ishte doktori, në dritare, dhe në 20 shkurt, milloj si atere, kur u thërmua busti në Verogjës, e gjithë Evropa dhe bota pritet llatarisen nga ato që do të shojnë këtu, në 20 shkurtin që vjen. Sigurisht që do të presin dhe do të shojnë. Për diskutuar për këtë çështje, unë kam të ftuar në pjesën e parë sa po mbriti, edhe në punë kanë qenë të gjitha, Albana Vokshi, deputet e Partisë Demokratike, ju punonit ditën dhe natën o zonjë dhe vështirë shumë për t'ju gjetur dhe e fokuson dhe zonjë Vokshi. Faleminderit shumë për ftesën. Më faleminderit që keni ardhur dhe do na ndihmoni sot që ne edhe ne të kuptojmë një gjë se vështirë që të kuptojmë. Ç'po ndodh në këtë vend shumë e vështirë të kuptohet. Në përgjithësi, po në veçantitë e ju, po ndodhin gjëra edhe më të pakuptueshme akoma. Ergjys Mërtiri, sociolog-analist. Përshëndetje. Andi Tela, miku i emisionit. Tre mijë emisionit. Dhe zoti Sejamini, faleminderit shumë. Ndërkohë në lidhje direkte, unë do të kem në një lidhje direkte zotin Andi Bushati. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Me që të prezentova në fund tani, unë do të bëj dhe pyetjen e parë, që është shumë e rëndësishme. Ju, zoti Bushati, pse ka nisur organizimin, si që thamë, për zgjedhjet e vitit 2025. E ka nisur që tani. Ju në fakt, sajti juaj, lapsi.kal, botua disa detaje nga ndarja e detyrave të socialistëve në teren. Si po organizohet kjo partia, mund të kemi edhe njërë, do me thënë, më gjerë në programin tonu, çka ju kishit në këtë botim? A ka rikthime të bushme, pse nis lufta për zgjedhjet që tani një vitet sa për para? A ishte një artikull analitik shumë i mirë, kishte dhe material që ju e keni siguruar, nuk e di nga dhe, nuk të pyesim nga e more, se nuk pyetet në këto raste. Po, çfarë konkretisht? Është edhe njërë për shikusin tonë. Që të shuaj kuriozitetin e parë, asun vetë nuk e di nga e ka marë. Në kuptimin që... Ja, u ka të ndërguar. Ne kemi disa, jo, kolegë dhe gazetar, të cilët asu nuk i pyes për burimin se kam besim të plot, por unë jam i bindur që dokumenti është një dokument organizativ i Partisë Socialist. Pra. Pra, kjo është pjesa e kuriositetit. Pjesa e dytë, ajo që bën vërtet për shtypje,
është fakti që Partia Socialiste po tenton të kthej Gramos Druçin në amigdoklen. Dhe natyrisht kjo e ka një shpjegim. E ka shpjegim sepse një parti e cila është kthyer sot në një parti përfaqësuese të oligarkisë, ka gjetur si duket fijen e fundit të flokut për t'u kapur që të krijojë një lidhje qoftë dhe simbolike me socialistët e vjetër. Pra, kujdo po t'i thuash tek Partia e Lalit, ke Partia e Belindës, ke Partia Arbena Metajt, Gramoz Ruçi e aq më tepër në amigdokle duken si mishi huaj. Por, kjo është një lëvizje për t'i thënë socialistëve të 97-s, socialistëve që akoma kanë një motivim anti-berishisk, për të thënë që ne jemi të njëjtët. Pra, megjithse vjedhim nga pak, megjithse jemi në çike inceneratorin, çike sterilizimi, kemi bërë një dy afera me portin e Tursit, me Porto Romanun e tjerë, por ju duhet na votoni se ne jo vetëm jemi partia e namikut dhe Gramozit, po jemi dhe fare ajo e vjetra e mveri. Pra, në këtë kuptim, këtë gjë do të bëj Partia Socialiste. Emërimet e tjera janë emërtime të njerëzve që do drejtojnë qarqet, që kanë sot pushtet në qeveri, që ndajnë parat publike, të cilët i shohim për ditë në ekranet tona duke bërë vepra, duke prerë shirita. Pra janë ata njerëz që jo vetëm kanë mbaruar punë me hallet e tyre për të bërë para për vete, por kanë aq shumë të ardhura sa sponsorizojnë dhe media, dalin simpatik në fushat, madje shpeshherë nuk hezitojnë të bëjnë dhe në ndërhyrje plastike për të qenë më të pranueshëm për publikun. Kjo është pak a shumë kombinimi me të cilët duan të paraqiten socialistët në fushat. Por thënë këtë, unë nuk e di sa të nevojshme kanë, se po të më pyesësh mua, do dalim aty, kur do që t'i bëjnë qëllet, i kanë të marra, i kanë të gjepë, dhe në mos është kjo një mundim i kotë, po ndoshta ju duhet shumë, ashtu siç i duhej Sali Berishës në vitin 1996, me për llogari të tjera, jo thjesht për një fitore, por një fitore shumë të thellë. Ne do të zbresim aty zoti Bushati te hallet dhe problematikat e opozitës, që përgjithsisht nuk është se i marrim vesh dhe i kuptojmë mirë, por ne këtë punë kemi tani dhe do të zbresim. Por ndërkohë po pyes, po para kaloj analistët, para se të kaloj të zonja Vokshi, PS ka ndezur motorët, si që tham elektoral, që në shkurt të 2024, se jamin, prezidentet e 2025, mërtir, si e sheti këtë, që tha, komentoj zëti Bushati edhe me shembuj konkret, një vit e 2-3 muaj para, po të shohësh listën, Raman ka angazhuar edhe ministra, drejtor, pra gjithë shteti në funksion të zgjedhjeve. A ka mundësi, në më thënë me këtë që po ndodhë, që të yme edhe te pjesa e rëndësishme, nga që kemi dhe zonjën Vokshi këtu qëllimisht, a ka ndonjë shansë të mposhtet kjo makineri elektorale? Unë besoj që forca e vetme që ka Edi Rama është dobësia opozitës, sepse Rama ka qeverisje më të keqe ka pasur ndonjëherë këtu vend në këto 33 vite dhe unë besoj që shqiptarët përgjithësi janë dakord me këtë ide, domethënë me faktin që kjo është qeverisja më e keqe që ata kanë parë. Kjo qeverisje mendohen është lehtësisht e rrëzueshme, por lehtësisht e rrëzueshme nga një opozitë e cila ka mundësi ta rrëzojë. Në kushtet ku jemi, i vetmi fat, i vetmi shans që ka Rama për qendruar në pushtet është fakti që përballë nuk ka kush e zëvendëson. Tani në këto kushte, pse lodhet dhe mundohet ai? Unë besoj këtë që duke qenë se ato, do të thonë, po shti njerëzit e vetë nuk janë në rehat me njëri tjetrin, duket që ka konflikte të brëndshme brënda vetë Partisë Socialiste dhe
shembuj kemi të paktën me denoncimet që ka bërë Arben Ahmedaj, duket që aty diçka vlon poshtë Ramës. Ai kërkon që të ndez idenë, pra të krijojë idenë që ne tashmë jemi në fushatë, dhe fushata si gjendje lufte, pra përgjithsisht politologët e shpjegojnë fushatën me psikologjinë e luftës. Fushatë, kur hyn njeriu në fushatë është në betejë, dhe kur është në betejë duhet lihen më njan çdo problem, çdo konflikt i brendshëm për të marrë me armikun. Pra kjo është ajo që shumë studiuse quajnë paqja, stabiliteti që sjell lufta, pra paqja psikologjike e luftës. Sepse ideja e armikut i bën palët të prodhojnë solidaritet dhe i pengon nga konflikti i brendshëm, sepse kush konsumon konflikt të brendshëm ndërkohë që partia është ndezur në fushat, pra është fushat dhe është në konflikt me armikun e jashtëm, ai quhet tradhtar. Dhe kjo, mendojnë, është një instrument për të dhënë rahati vetes nga mendojnë nga zullumet e brendshme që kanë me njëri tjetrin ata, të cilët janë zullume për shkak të hajdut lëqeve, pazarve të cilat nuk din t'i ndajnë mirë me njëri tjetërin. Duke kalojmë. Tela? Tani fjalin, pëse kanë ndezur motorët, e ke ndërtuar ti, ndoshta edhe për efekt e emisionit, se ne nuk kemi gjë ta shohim, që pëse e kanë ndezur apo jo motorët. Jo, ai nuk e ka shpallur se... Edi Rama që nga dita e nesme që fiton zgjedhjet, thot pëseja, tash do bëhet gati për zgjedhjet e radhës, struktura do bëhen gati për zgjedhjet e radhës. I kishin ndarë ato, ti e lexove atë. Në shkrimin që kishte bërë Lapsi, aty vë re lëvizje të ndryshme, pra zëvendësime, ndryshime zonash që mbulojnë deputetët, drejtorët, ministrat. Me pra dhe unë, dhezje motorësht e më tani. Në, po pra, por nuk është se kemi në jakë, ne kemi dhe asamblejë të pësës. Jo, akë nuk do kërë se formalisht atë në nuk lejojt këtë fushat tani. Një kongres zgjedhor të pësës, dhe më të nga pikpamja, kemi asamblejë të djelën. Ka një gjarje përnda pësës. Thënë këtë, edhe Gramoz Ruçi me Nomik Doklen, ishin pjesëmarrës në asamblejën e PS-s në shtator 2023. Fakti që ata ingranohen në fushat, varet se si do ta lexosh. Ajo që unë do thoja, nëse ti do të mendosh që PS ka ndezur motorët, pra Edi Rama dhe PS ka bërë listën e njerëzve që mbulojnë zonat elektorale, ndoshta në mendjen tim mund të jetë ende ideja e zgjedhjeve të parakoshme. Pra në një vit e 2 muaj që ne presim zgjedhjet e përgjithshme, mund të kemi edhe një moment zgjedhje të parakoshme, që mund të ndikohen nga veprimet SPAK-ut, mund të veprohen nga veprimet brendshme të PD-s, mund të ndodhin nga ideja që Edi Rama gjithmonë e ka për të mbajtur në tension të tyre. Vetës. Por nuk është se ti në çdo moment, domethënë, edhe në fokus nuk do është një punë, fillon një punë shumë e madhe Edi Ramës. Edhe militantin më të flakt të PD-s, po ta pyesësh sot, është skeptik dhe thotë po doja nuk fiton zgjedhjet. Militanti më të flakt. Çdo njeri racional po ta pyesë sot, thotë kurdo që të bëhet zgjedhjet, pse do t'i fitoj? Pse? Sepse forca që ka përballë nuk ka asnjë mundësi edhe teorike që të fitoj zgjedhjet. Okej, do zbresim atë. Semin. Partitë politike ekzistojnë. Ne kemi dy pamje. Partitë politike ekzistojnë vetëm për të vajtur në zgjedhje. Pavarësisht se ne keq kuptojmë rolin e partive, se ne kanë ngelur pak roli i dikurshëm, roli revolucionar i partive që merre me çështet mbyllja, garantojnë demokracinë, lirinë etj etj. Partitë në një sistem pluralist kanë vetëm një qëllim, përgatiten për në zgjedhje. Ne kemi theksuar tu 100 herë me muaj të tërë që Rama ka filluar përgatitjen. PD-ja do të lërë çdo gjë tjetër, të harrojë demokracinë, të harrojë këto revolucionet e mbyllja që do të sjellë popullit për herën e 7 demokracinë dhe do të fillojë të merret me zgjedhjet. Që Rama ka filluar të merret me zgjedhjet, kjo është gjëja më normale dhe tregon që të paktën nga pikpamja e organizimit zgjedhor, Partia Socialiste ngelet një makinë organizuar edhe perfekte. Ata nuk e ndalojnë asnjëherë punën e zgjedhjeve, e cila është një punë e imt, der më der, shtëpi më shtëpi, me njerëz, me lista, me çdo gjë. Gjë më e rëndësishme fare në kuadrin e manipulimit të zgjedhjeve që Partia Demokratike duhet ta kuptojë është që një pjesë e mirë të gjithë këtyre manipulimeve që bëhen, blerje votas, blerje influencës, gjitha gjërat bëhen para ditës së zgjedhjeve. Bëhen muaj e muaj përpara, kur vëmendja e publikut dhe vëmendja e medias nuk është fare atje. Kur të filloi fushata 30 ditët e fundit apo 45 ditët e fundit kur e fillon PD-ja, Partia Socialiste ka mbaruar çdo gjë. Edhe ato manipulime zgjedhore që ka pasur për t'i bërë, i ka bërë. Kështu që është normale kjo që bën Partia Socialiste, është komplet anormale ajo që bën Partia Demokratike që ka harruar çdo gjë dhe vetëm ke rrugica e doktorit për ditë atje. Ndërsa për sa i përket këtyre figurave, unë nuk mendoj se këto figura janë
thirrur në Partinë Demokratike, në Partinë Socialiste, sepse këta do, si që thotë Bushati, do t'i rregullojnë imazhin e gjitha gjërat, po t'i vëshërojnë të gjitha figurat, të cilat Rama si duket do që këta të mos i dalin kundra, ose të mos i krijojnë një farë oponence brenda, ose mos i krijojnë një çarje, një paknajsi, apo deklarata publike, sepse problemi kryesor që ka sot Rama është problemi, ajo elita që e mbështet duhet të jetë e bashkuar. Rama sot nuk e ka luksin që të fillojë paknajsi, se ikën një ministër, ikën një ministër tjetër, ikën një zëvendësministër, ikën një deputet, po filluan dhe figurat e vjetra dhe këto fillojnë e kritikojnë, atëherë krijohet një ide që ky po e humbet mbështetjen, që ky nuk është më joni, dhe këta janë më shumë simbolik. Dhe kam përshtypjen se Rama po i bledh lirë, i vë, domethënë, ne po flasim për ministra për udhëheqjes të lartë të parcialiste në vite dhe i ka vënë njësia numër 2 në Tiranë, me fjalë ka thënë tre lagje, më duket i gjë qesharake. Një. Vel mere, Gramos Ruçi, njësia 2 Tiran. Po s'mjafton Gramos Ruçi, po duhet dinamik dogle njësia 2 Tiran, Edit Mirbush, apo gjitha njësia 2 pas e këtati. Pra 7 kokat mdhaja të tradicionit shqiptar, i ka quar ke njësia 2 Tiran, që duke diçka banale. Pra ndaj them që më shumë se sa detyra partijake, sepse i duhet të bashkoj bazën, këto janë thjesht që këta njerës të mos e kritikoj nese pas nesër, duke e perceptuar duke krijuar në publik perceptimin që Partia Socialiste është e bashkuar. Ato që kanë ndodhur kanë ndodhur, Ametaj mund të ketë ikur, Samita Hiri mund të jetë dënuar pak, ky tjetri pak, por ama Partia Socialiste ngelet të gjitha e bashkuar dhe nuk ka asnjë lloj përçarje dhe nuk ka asnjë mendim ndryshe dhe asnjë kritik ndaj udhëheqësit që është zoti Rama. Zonja Vokshi, ndërkohë që Partia Socialiste siç tham ka filluar, kanë dhënë motorët, mund të përdorim çfarë duash, kupton? Por e ka filluar një punë që e të da se loj nesër, e di Rama. Ma dhe dhe vetë zoti Luli ka filluar të dalë në takime në formë fushate. Po të vëshre, edhe aji del, ishte sot. Dje. Del në formë fushate, flet dhe aji. Që të bënd të interpelancë me Ben Ametaj? Ka rëndësi ma del aji, edhe aji del. Atë e bënd të ja bëjt një koment për këto që u folët? Për këtë të them këndë vështrimin tim, për këtë për pësene? Për punës, pa. Unë e shof nga një këndvështrim tjetër. Ne të themi të pyesim me një PD-n. Do shkoj dhe aty. Unë bie dakord me atë që tha edhe Lila dhe Neri Tani, që ditën e nesërme të zgjedhjeve, një parti duhet nisi përgatitjet për zgjedhjet e tjera. Është logjike. Për fajin edhe tonën, ne nuk e bëm këtë. Po flasë për Partinë Demokratike. Nuk e bëtë për kësëra dhe ke fjallin. Për fajin edhe tonin, bas 2021-shit, ne nuk u morëm me përgatitjen e zgjedhjeve të tjera. Pse? Sepse për fajin edhe tonin, u vrapua, u zgjodh kryetari, u shkelën statutet, pastaj nuk është se kemi pasur një periudhë të lehtë, kemi kaluar në një periudhë shumë të vështirë, madje edhe për mbijetesë. Nga forcat të brëndshme, nga forcat të jashtme, me përjashtim të... Jashtme e keni fjallin për forcat në komtare? Po jo, për non gratën, është faktor që ndikon, apo jo? Po. Po pra, është faktor që ndikon të Partia Demokratike. Tha Lela që edhe militanti... Lela është të partia. Lela. Lela, më falë. Ose ju keni, prafët e keni, nuk ka fajt e keni. Tha Lela që... Edhe me atës mësuar e... Oke, më falë. Tha Tela që edhe militantin më thekur të apyësësh, thot që PD-ja nuk i fiton zgjedhjet. Po mi, po pse i vjedhë Rama, pse i dhuron, pse ka ngritur një sistem patronazhistës, kur që nga e qartë për gjithë, që PS-ja e fiton. Pa bër asë një mundim e fitoka. Po atër, pse e hoqi, pse ja hoqi logon, jam bajti peng, pse ja hoqi siglon, pse nuk e latë futet si forcë politike, pse nuk ja vuri emrin në liderit të propozuar nga koalicioni, pse nuk i dha financa, pse nuk e latë, do me thënë, mund t'i mbyllë një zgjedhje që sot me pa shkuar, toni i ka fatë gjitha e di Rama dhe e pikës. Unë po thëmë, po bje dakord, po pse pra Rama e pas ka këtë frikë dhe nuk e lika? Të forcë që nuk pas ka asë një shansë që të fitoj zgjedhjet. Atër do të thoj që pritë se pas ka një loj frike nga kundështarët. Apo hajdi ja zgjesojmë kundështarët. Hajdi ja zgjesojmë kundështarët pa u futur fare në zgjedhjet. Zënë e Vokshi. Ditën e djela ta kanë asamblenë, unë me këtë panel, do të thresë njerin prej tyre, edhe
Mirë, panel. Tani çështja është këtu. Dakor. Atëherë. Ju Sali Beri, shiko tani, të flasim konkretisht për opozitën. Po, po, më lirë të vetëm ta shkoj deri në fund. Se unë e shoh të pjesën e emrave që i kishe këtu mbrapa. E shof edhe si përpjekje të Edi Ramës për thënë që unë jam të PS-ja, në ndërkohë që Rama ka kaq vite, as nuk i vlerëson militantët, as nuk i punëson militantët, me idenë që i ka asnjë nuk të thotë. Çfar bën Rama ka krijuar sistemin e patronazhit. Po nuk të thotë. Ti ke aty ministra. Bëj nuk të thotë asnjëri ai ka të parë, të gjithë ministrat kanë sistemin e tyre dhe kryetarët e bashkive kanë sistemin e tyre të patronazhimit. Unë kam në telefon sistemin e patronazhimit të Erion Velis. Nuk ka lidhje fare me Partinë Socialiste. Nuk jam kundër kësaj që thua ti. Ka të gjithë punonjësit e bashkisë, të gjithë nën kryetarët e bashkisë, të ndarë, ka gjithë të patronazhuar të gjithë votuesit. Ato emrat janë kot për t'i treguar botës Edi Rama që unë ja po vlerësoj edhe Partinë Socialiste. Në ndërkohë që në çdo takim që del, në çdo kongres që del, ai thot faleminderit patronazhistëve, rrof patronazhistit. Kemi pak te ju. Atëherë, nëse nuk zhbohet sistemi patronazhimit, unë them që sigurisht që është e vështirë që të fitosh. Shikoj. Ose është e pamundur që të fitosh, por duhet që sistemi patronazhimit të zhbohet. Si zhbohet? Nëse ke prokurori, nëse ke SPAK i cili funksionon, nuk është i kapur politikisht, por funksionon ashtu siç duhet. Kam çuar unë personalisht, bashkë me kolegët e mi, para zgjedhjeve të 2021-shit, pas zgjedhjeve të 2021-shit, para zgjedhjeve të pas zgjedhjeve të 2022-shit, para zgjedhjeve të 2000 të këtij viti, të 2023-shit, vetëm 2023-shin kemi çuar 40 kallëzime. Kemi quar denoncime në polici, kemi quar dhe denoncime në KQZ. Asnjë organ lizbatues nuk ka kryer funksionet e veta. Asnjëri. As policia që u bopal me partin shtet, se kjo është partin shtet. Edi Ramën ju e kini një armik të deklaruar. As KQZ-ja dhe aq më pak SPAK-u që nuk mori parasysh. Zonja Vox, përvim të biseda, jo të lutem. Dhe nëse njëhet të futet Partia Demokratike në zgjedhje, letë matën forcat në zgjedhje. Atëre mos e futni, po. Të matën forcat në zgjedhje. Ne sot do bëjmë këtë biset. Partia Demokratike të futet në logon me siglo dhe pasaj matën. Do bëjmë një marveshje, jo, do bëjmë një marveshje së bashku. A, jemi të vonuar ne, po, jemi të vonuar, të vitë pytja juaj. Po, jemi të vonuar e shumë keq. Jemi të vonuar, sepse kemi pasur sa problemet brëndshme. Tani neve nuk mund vi këtu të themi që nuk kemi pasur asnjë hall, asnjë problem neve. S'kemi as sigël, as logo, kemi qenë për mbjetes deri tani, dhe s'pas kemi, dhe do e dhënë, kemi ndenjur. Jo, unë mendoj që neve kemi bërë opozitën, kemi vazhduar denoncimet nga Selia, kemi vazhduar denoncimet në SPAK, edhe zyrtarisht, kam bërë vetëm ditët e fundit, kam bërë disa kallëzime. Zonja Vokshi, në sektorin e shëndetësisë. Ti lutem të ndryj pak unë, shiko sa e thjesht. Ta ti thjeshtojmë gjërat fare që dhe njerëzit të kuptojnë diçka nga biseda që po bëjmë ne këtu. Ju dilin dhe ne dhe kërkoni flisni për gjërat të cilat një nga arsyet pse njerëzit janë mos besus përfshidhe ne këtu është se ju i egzageroni gjërat dhe gënjeni nga pak. Nuk kam me këta gjëruar, për shembull. Ja, ta them unë. Për shembull, ju thoni ne do të fitojmë. Erdhi fitoria, u zgjua Luani. Se këto janë vetëm metafora, ju thoni gjëra shumë çuditshme. Për shembull, ju thoni tani, ju tani një minutë. Nxjerrja e frikës. Ne tani e nxorëm. Po më le ta them pra tani. Po jo, po ta shpjegoj unë çka kërkoj unë njëherë. Dhe nëse do të flasim në këtë pikë, flasim. Nëse të flasim në këtë pikë, pastaj vazhdojmë se emision bën kështu. Muhabete dhe mbarojmë muhabete dhe ikim. Unë po them tani që ju bëni këto gjëra. Unë të nëzora të gjitha to, jo për të analizuar atë. Edi Rama ju kërkon të ju shohë të pjekur në hell. Me gjithë se ju i një futur pak vetë në hell. I një futur vetë dhe po pikjeni. Vetë pikjeni më shumë, se sa Edi Rama. Po Rama të pjekur ju do. Tani, juve thoni kësë përshemë të këso që të tashun, që do fitojmë, u zgjua Luani, u brikte. Tani, Sali Berisha u thotë më shtetëze, që po vjen fitoria, dhe do të në 20 shkur, do me thë 20, o, që do ndodhe 20 shkur, sa mund të paspego është tani, gjatë të ditë, që ta ditë dhe populli, edhe ne këtu kjemi. Qa do ndodhe? Do drama. Ate e thoshte, Lurzim Basha, ati e di më mirë se mua. Jo me dhe Basha këtë pun ka bërë, 10 vjetë aji, aji e bëri 10 vjetë. Tani, të zgjuar Luanin brenda teje, është një metaforë, që i adresohet të gjithë qytetarve, jo vetëm militantve, të cilët janë të kërcënuar,
të shantazhuar, të pushuar nga puna, të diskriminuar, nëse ato kanë edhe, qoftë edhe një like në Facebook, qoftë dalin edhe të japin dhe dorën një eksponenti të opozitës. Pra, nxjerrja e frikës është metaforë për t'i thënë, për t'i adresuar një mesazh qytetarëve, për të dalë, për të reaguar, për të protestuar, sepse një person i kanë mbledhur të gjithë pushtetet në duart e tij. Dhe jo vetëm Edi Rama, jo vetëm që nuk u mjaftua me të gjitha pushtetet në duart e tij, por ka vite që tenton edhe të eliminoj, të zhbëj, të përçaj, të shkatroj dhe opozitën. Ja doli deri diku duke mbajtë në përmjet lobimit me paratit taksa paguzve që i bëri Megani Gëllë, që Megani Gëllë skema i qartë se si funksionon Edi Rama. Jo me këto të gjitha që... Mori Peng, kryetarin e partisë, ish kryetarin e Partisë Demokratike, dhe tha që unë këtu e zhbëra opozitën, mos kem asa të kundërshtar, për ta e i qafë pa u futur. Albana, unë jam shumë i qartë. Po pra. Bile dhe kolekte mi... Nuk ka asgjë të egzageruar. Jo, jo, Edi Rama... Oi, por ajo që ndodhi jashtë llogarive ishte rikthimi. Kur unë të thash fjalinë që ai sepse ato kërkon të ushoj dhe të pjekur Edi Rama. Po pra. Ne jemi të qartë këtu. Po vjedhet e ka. Tani un po them, tani ç'a do bëni ju në datën 20? Dhe nuk ja doli që të ndonte opozitën, ja ka se po vjedhet ajo. Nuk ja doli që a më kalon pak në 20 ç'a do bëni? Nuk ja doli të zhbënte opozitën, por shkoi dhe arrestoi pa asnjë akuzë liderin e opozitës, sepse tha un këtu do ta eliminoj pranë opozitës, do ta izoloj. Jemi në emision tjetër. Që mos ke se pas Liberation opozita nuk funksionon. Mendoj un që kshu e bëri. Na futën në emision tjetër. Jo vetëm që, më më pra, nuk e kemi folur bashkë paktën, do jap një opinion për këtë. Po bëre pa të thres një herë. Tash çdo gjë. Pa me shumë kënaqësi të thres. Po tani më futen në një emision tjetër. Po jo, pra se është rrjedhoj. Unë të tregova aty se nuk ka rëndësi. Si shkonte 20, si shkonte. Edhe analizën nuk e bëm kot më. Ai ka thirrur. Për shembull, thamë duke par pikat e dobta që ka thirrur prapë që të mos mbet këta ke mbetja të mbet Gramos Ruçi në Mikdoglen tjetrin kush ka mbetur nga figurat e vjetra. Ai edhe mund t'i doja ata të hedhë tutje ai. Por ai e di pse i thret ata të gjithë. Dhe tham që tani ky njeri soll një atmosferë. Ky njeri ka po përgatitet të hyjë fort në zgjedhje. Dhe të marrë ato që kërkon. Tani ju çfarë jeni duke bër? Është ideja se ju tani do mblidheni 20 shkurt. I gjithë Britë mash 20 shkurt. Dilni tani, mbaroni, dilni tani në orën 6 e pak ju vini. 20 shkurt, se nuk mund të flas për 20 shkurtin pa folur për që nga shtatori e këtej çka ka bërë opozita. Tani, unë nuk mund të flas për 20 shkurti, sepse 20 shkurti është edhe rrjedhoj e gjithë aksionit opozitar. Unë mendoj që kemi bërë, se prandaj është Sali Berisha i arrestuar pa akuz, në arrest shtëpiak pa akuz, pa fakte, pa dëshmitar, pa asnjë vendim gjykate, se nuk mund të arrestohet një deputet pa pasur një vendim të formës të prerë të gjykatës. Pranojmë. Po, dhe nisi me një herë mbas bashkimit të grupit parlamentar, ku morë një masë, e pa drejt antikushtetuese nga SPAK-u, apo jo, pa marë autorizimin e parlamentit. Oj, po përdonit njëtën strategji që Lulbasha ka përdorur për 10 vjetë. Po është njëta strategji? Po protestat... Këto mos i të mbi me gjoja. Opozita ka fjallon? Apo jo? Ka dhe protestat. Ka që ka opozita? Unë nuk e di se që aprisni më shumë nga opozita, se unë nuk di qëfar kemi lëm pa bërë neve si opozite. Në gjdo studio flitet sa ke që bëri opozita. Kritikohet opozita, nuk flitet për Edi Rama. Për shembull, nuk flet asnjë studio, juve flisni në fakt. Për shembull, e tërheq këtë. Saliu, asnjë studio tjetër. Edi Rama, un po të bëj, po të bëj Kevin Shio. Nuk diskutohet. Po të bëj Kevin maksimum duke thënë që Edi Rama e ka marr. Dhe besoj edhe un këtë. Edi ka futur atje lart, te dritare, megjithëse ai mund të rritë poshtë, ëh. Poshtë të vinte atje të vinte, po jo, ndoshta do ishte më mirë të vinte te SPAK-u, një minutë, të vinte te SPAK-u. Ti jep të përgjigje atyre atyre, dhe dilte jashtë, mbante konferenca, dhe të bërtiste të gjitha të gjitha që bënë Saliu. Se sa të dinë të atyre të ditare e lartë... Që ishte komod edhe për Sali Berishën, pa e zgjodhi që të bënte një procedur kushtetuar. Atyre ju, tani... Mos bëje precedent, tani, që nesër të vinë të shpia ime dhe tani, të arrestojnë... Tani, afrojnë. Shumë njerëz mendojnë, ulem unë me njerëz. Të lutem, unë ulem me njerëz nga pala juaj dhe me thonë tani një pjesë e tyre. Se jeni vetëm ju, atë 5 deputet, 6 deputet, që vini ngrini kokën atje, 10 deputet, 20, po them. Jo, janë shumë. E jemi rreth 50 deputet. Tani, një pjesë e rëndësishme e tyre, mua më thonë, që ne duhet të organizohemi tani të bëjmë një konfederatë të gjithë dhe duhet të zgjidhim një njerëz për kryeministër. A duhet të jetë Sali Berisha kandidati për kryeministër i opozitës, sipas teje? Dhe pastaj të pyes dhe kolegët. Ju e keni menduar këtë punë? Tani. Dhe ajo keni thënë doktorit? Unë nuk
ajo që un po them është edhe ne po organizohemi. Meqense keni merak që nuk po organizohet Partia Demokratike, po organizohemi. Kemi kaq ditë që jemi jo vetëm në seli, jo vetëm në mbledhje, sot kemi pasur mbledhje të drejtuesve të qarqeve, kemi dalë në terren, kemi për 2 ditë mbledhje të Këshillit Kombëtar. Ajo pjesa e bashkimit mos fundi, sepse e dëgjova që e vut edhe në kronikën tuaj pjesën e bashkimit të deputetve. Unë mendoj që është një histori e ezauruar. Tashmë ashtu si kemi bërë aksionin opozitar brënda në parlament, me protestat, me reagimin, me moslimin e një jetë normale të parlamentit, ashtu do dalim të bashkuar si edhe në teren, në struktura. Pra, po e bëjmë edhe të... këtë. Pa tjetër, pa tjetër. Për sali unë ti tani... Ideja të ndë personale. A e to janë vendimet të forumeve të partisë, pa tjetër. A të gjitha vendimet, me një parim në tot. A e thonë kolegët e mi këtë dhe e dijon dhe ti, dhe po deshe, si që kanë vendimin këtë. Dikush mund të tjetë sa liut, mos jetë sa liut. Bushat, je, e dijove këtë bise tani, puna që duhet të nisin këta spari, duhet të ullën të mbliden bashkë të bendë sinqert të munë dhe të ndershëm, dhe të caktojnë, Saliu do tjetë për të zjedhjet, apo jo, sepse dëgjoj zera shpesh. Për shembull, mbarojmë bisedën këtu në studio dhe dalim jashtë. Dhe ata thonë, duhet të mbledhë të zjedhë një kandidat për kryeministër. Është hedhur ideja për një kandidat për kryeministër. Si e mendon ti këtë punë? Tani ka dy gjëra. Si e mendoj, si kam qef unë dhe si mund ndodhë. Unë të mendoj që në 2029 mund të kem prap kryeministër Sali Berishën, duket më kthim mbrapa përsëritja një historie e 10 gjëra të tjera. Problemi është që kjo nuk është çështje fare vullnetit tim. Kjo është çështje që si vendosin pjesa më e madhe e Partisë Demokratike, ata që shkojnë e votojnë në Partinë Demokratike. Pra, do më thënë, kemi një skrupuj elitar të gazetarve, të një grupit ngushtë Tiranës, dhe është pjesa tjetër si mendon Partia Demokratike. Unë këtu besoj që nuk jam me shumicën e Partisë Demokratike. Shumica e Partisë Demokratike deri tani ka treguar që do Berishën. Pyetja është, çfarë bëhet në këtë rast me Berishën? Se ne, zonja Vokshi tha pak përpara, jemi 50 deputet. A do pranojnë ata 50 deputet që shkojnë atje dhe i hedhin miell apo fishollin me pilpila kundër Edi Ramës, të gjithë bashkë të jenë pjesë ekipit me kandidat për kryeministër Sali Berishën? Më duket çudi, por ama në qoftë se e pranojnë, mendimi im nuk ka më asnjë vlerë. Pra, kjo është çështje vullnetit të brendshëm të Partisë Demokratike. Dhe unë them, për ta lidhur pak me debatin që u bë pak më përpara, unë jam i bindur që zgjedhjet po u bën 2025-ën, po u bën në 2027-ën, po ishte Edi Rama i rëmben Edi Rama. Pra, duke ditur që Shqipëria nuk ka më zgjedhje dhe ne nuk mund të bëjmë lojën e bufonve si kur flasim për një mjedis demokratik që po regulua pak opozita ka shpres. Jo, mërjo, nuk ka shpres. Ashtu si të shkojnë lekët ke hajduti, ashtu do shkojnë dhe votat ke hajduti. Në këtë kuptim, kur zgjedhjet nuk kanë më në një vlerë në këtë vënd, e rëndësishme është një zgjidhje që jo parës këdo gjej kandidat të gënjeshtër Partia Demokratike për kryeministin e radhës, i cili do humbi, unë jam i sigurt që do humbi, por si Partia Demokratike të kthehet në një forcë rezistence të minorancës. Këtu nuk jemi në dilemën kush do fitoj zgjedhje. Këtu jemi në dilemën që do azgjesohet përfundimisht pluralizmi, apo do ruhet një shpresë që mund të rekuperojmë më vonë duke ruajtur një fasadë pluraliste. Dhe në këtë kuptim,
që pluralizmi të vazhdoj të mbijetoj, duhet që në Partinë Demokratike të fitoj zgjidhja e cila është më konsensuale për demokratët dhe që i mban ata të bashkuar. Qemin? Dhe me radhë. Prap duhet të bëj aritmetikën e numrave. E mban dhe Bushatin në një me përpikjet regjia të mbaj dhe Bushatin në një lidhje me ne. Dhe si shikoj unë, në du, po bëj aritmetikën e numrave. Në radhë parë, fushatat janë ndër të tjera dhe aritmetik, janë dhe kimi, janë edhe teknologji, po janë dhe aritmetik. Kimin, kuptimin, du t'i frymëzosh njerëzit, t'i bësh të emocionohen. Aritmetika është në fundit e zotë të llogaritësh votat, ku i kam, dhe të marrësh çdo lloj vote. Dhe fundi fare pasaj është teknologjia që duhet që të përdorësh marketingun, digjitale dhe gjitha gjërat. Pra, le të vemi tek aritmetika e zgjedhjeve. Që Partia Demokratike të fitojë në vitin 2025, do t'i duhet që të fitojë 150 deri në 200.000 vota që sot nuk i ka. Në Shqipëri, po morë 650 deri në 700.000 vota, fiton zgjedhjet, plus minus. Se do varet, nuk e dim më sa është popullsia, nuk e dim se sa janë, po themi, po fitove 700.000 vota, këtë fituar zgjedhjet, pavarësisht çfarë më kundërshtari, edhe po manipuloj. Po themi, ja, ndoshta ka rënë popullsia, po themi 650.000 deri 700.000 vota. Partia Demokratike sot ka diku ke 500 e ca. Mendoj që mbazi lokale i kanë shteruar, mund të rikuperohen. Pra çështja është që deri në vitin 2025 duhet të rikuperojë 150.000 deri 200.000 vota. Tani, a bëhet kjo gjë? Nuk po hyk kësaj historie. Por po them diçka tjetër. Në çdo lloj fushate profesioniste, në çdo lloj fushate politike, gjëja e parë që bëhet, se në fushat marrin parti nga më të ndryshme, jo vetëm partitë mëdha, marrin edhe partitë e vogla, në çdo lloj fushate gjëja e parë që bëhet në fushatë është cilësh vendoset objektivi elektoral. Pavarësisht se partitë të gjitha thonë do fitojmë zgjedhjet, në vetvete kanë objektive edhe të tjera. Për shembull, ka parti që duan të konsolidojnë, ka parti që i përdorin zgjedhjet për të reformuar, ka parti që i përdorin zgjedhjet për të sjellë një brez të ri politikanësh. Pra gjëja e parë do të bëj Partia Demokratike është të kuptojë cili është objektivi 2025-s. Nëse objektivi vetëm 2025 është fitoria e zgjedhjeve, më duket e vështirë se nuk rikuperohen. Por po të isha unë do bëja këtë gjë. Plani im do ishte ky. Në vitin 2025 do hyja në zgjedhje me qëllim transformimin e Partisë Demokratike. Që përmes këtyre zgjedhjeve të sillja një vizion të ri, një ekip të transformoj. Ja ta them unë pra. Në këto zgjedhje të hidhja në lojë një ekip të ri politik, të cilët fitojnë përvojë dhe kaliten në zgjedhje. Përfshi Sali Berishën. Flasim pastaj po deshe ti me emra. Kemi për shflasim tjetër. Po tani a mund ta shpreh unë siç dua unë? Po ti shpreh, okay. Po mua më lejo të bëj pyetje. Po pra, po unë po them ekip i ri politik, po ti ke. Po pra, po ti. Pyetja ime është a ti ke Sali Berisha? Ka ri politik aty. Po ti ke Sali Berisha, tani u qetësove ti vazhdojmë bisedën. Jo, nuk po duhet ti ke Sali Berisha. Val një minutë. Duhet ta vrasim. Tani u po them, duhet një ekip i ri politik, nuk ka rëndësi pra. Partia Demokratike ka nevojë për një ekip të ri politik. Ky ekip që ka sot Partia Demokratike në krye nuk i mbledh 150.000 deri 200.000 vota. Atëherë çfarë duhet? Në 2025 duhet krijojë një ekip të ri politik. Dhe objektivi i PD-s duhet të jetë të fitojë Tiranën 2027. Ndryshimi fillon gjithmonë nga qyteti. Po mos morë qytetin të parin, nuk e merr Shqipërinë. Nëse Partia Demokratike ka qëllim fitoj Tiranën 2027, vetëm atëherë mund të shpresojë fillojë Shqipërinë 2029. Pra në 2025 hyn me një ekip të ri politik për të konsoliduar, për të bashkuar, për të frymëzuar, për të larë imazhin, për të krijuar aftësi elektorale, tenton të fitosh Tiranën 2027 dhe të fitosh Shqipërinë 2029. Ja. Kjo është taktika ime. Tani, ja, si edhe ne kështu domun. Po kjo është të kishte mendera alla koqe. Po tani ti po pyet për mendimin tim çfarë mendoj unë. Unë nuk mbaj përgjegjësi. Tani e mbylla. Dakor. Që Partia Demokratike në 2025-ën ta përdori për të krijuar një imazh të ri, për të rilindur, për të ritransformuar, pra për të rifuqizuar që të mos shuhet mbas zgjedhjeve, duhet një ekip i ri politik. Kur them një ri për një ekip i ri politik, nuk po them duhet ikin të gjithë. Po duhet të ketë njerëz të rinj politik, duhet të ketë njerëz që të cilët janë patakushëm në integritet, duhet të ketë njerëz me karizëm, duhet të ketë njerëz që pëlqejnë publik, që artikulohen, që tërheqin njerëzit, që fitojnë vota. Prit. Këto deri në 2025-ën nuk ka mundësi që këtë reformim ta bëjmë në mënyrë graduale. Pra të fillosh një transformim dal nga dal që të arrish me ekip të ri. Kjo do të bërë në mënyrë mekanike artificiale. Në 2005-ën Partia Demokratike në mënyrë artificiale mori një grup nga jashtë dhe e kooptoi. Sot duhet gjej një zgjidhje tjetër mekanike, por ko për një evolim gradual, një ndryshim, transformim e tjerë nuk ka. Partia Demokratike duhet bëj sakrificën dhe një prerje me spat. I ndëgjoj të gjithë drejtuesit e Partisë Demokratike thon sakrificë. E di çfarë sakrifice? Sakrifica është që gjithë ekipi drejtuesi PD sot ne po largohemi. Po heqim dorë. Kjo është sakrifica jon dhe t'i hapim rrugën një ekipi të ri mekanik. Mendimi im, doktori dhe ti largohesh nga partia. Po si të vendosin antarësia? Që ose vendosin antarësia, pa tjetër. Ashtë edhe kemi edhe kandidatët, edhe ekipin e kemi me
me zgjedhje. Ne kemi rikthyer votën. Po themi që në parti, është dhe jo vetëm antarësia, por unë mendoj, unë mendoj një gjë që mendon Zotëria Amini, por unë duke qenë gazetar të rritën tim. Nuk mund ta zgjeroj, po them të gjithë edhe partitë e vogla. Po ti do të bëni partitë vogla në një herë me gjithë ata që voton gruaja për partitë e vogla nuk voton gruaja për kryetarin. Apo jo. Tani mos i lëti lema të partitë vogla. Por i ke parë partitë vogla si atë janë. Ikni të gjithë, hajdeni të gjithë. Jo, po them gjë tjetër unë. Po patjetër do ketë ekip të ri. Patjetër që është krijuar dhe një ekip që po merret me këto numra që thua ti. Jo, megjithëse. Nuk ka ekip të ri në PD. Po nuk ka më. Po më dakord, më dakord. Por e të rinjën atë gjithë përjashim të doktorit që thotë jam unë gjithmonë. Nëse më keni thirrur që t'ju them ca gjëra, po, është bërë një grupune, po merret dhe me këto numrat. Ke grupune. Është bërë një grupune. Po grupi punës ata katër që sapo zgjodhët si kryetar të rajoneve, janë të lashtë, jo të rinj. Çfarë janë? Po nuk hyn askë mesatar, janë të lashtë. Çfarë janë ato? Çfarë zgjodhën? Po kudo që të jenë. Po çfarë? Po mi pra se nuk e di, prandaj po thua. Po kudo që të jenë, në Elbasan, në Elbasan. Si mendon se në Elbasan? Më fal. Në Elbasan. Të lutem, a mund ta shikoj këtë punën e të katërve? Sa katër kush janë ose se dëgjova unë disa emra, po. Janë është vetëm fuqizim i zyrës së organizimit të Partisë Demokratike. Kush janë katër vetat? Pra, është Gaspahia, është Klevis Balliu, është Arben Qiriako, është edhe Aurel Bylykbashi. Janë katër persona që e njohin shumë mirë strukturën e Partisë Demokratike, që janë caktuar që të shkojnë atje tek qeliza e fundit e Partisë Demokratike dhe të shohin strukturën, nëse funksionon, nuk funksionon ajo struktura e fundit e Partisë Demokratike. A ka antar mjaftueshëm, a nuk ka antar mjaftueshëm, a duhet ngritur seksioni, a funksionon apo jo seksioni. Kaq ka. Ja katër të rinj. Katër kanë ardhur. Ka tjetër pastaj një politik. Ka tjetër nivel politik, ka tjetër, janë edhe deputetët që janë pjesë e grupeve të punës. Këto të katër janë punëtor partije që njohin strukturat, kanë asnjë funksion politik, kanë thjesht organizativ, se është bërë sikur çfarë u zgjodhë dhe sigur ja, këto janë liderët e partisë, por nuk është kështu. Partia që të funksionojë mirë duhet që ta ketë pjesën e strukturës, të funksionojë që të futet ai mekanizmi. Që të funksionoj çdo qeliz e partisë, sepse shumë janë, kanë ikur, fshatrat të tërë janë zbrazur, e përmendin deri tani që tani nuk është vështirë të bësh edhe numrat, sepse neve që nga 2022-shi në 2023-shin, kur shkonim trokisin, vetëm në një vit, në një harë kohor prej një viti, trokisim në dyert që kishim trokitur në 2022-shin, dhe dyert të tëra nuk hapeshin sepse njerëzit në një vit ishin larguar. Në dy vjet që un kam bërë llogari. Vetëm po i morën në një dramës këta se. Në dy vjet që un po, në dy vjet që dhe shumica janë të djathtë. Në dy vjet politik duhet të kesh lista të votuesve, domethënë pa ditë. Me shifrat e Eurostatit, jo të Instatit, se Instati i prodhon tek zyra e Tiranës. Po unë më shumë se ka që 270.000 janë larguar. Që nga 2021-shi deri në 2023, 270.000. Jo, zonja Vogël. Shiko, mund të vendi diçka si. Jo, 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 jo. Po se do lëm do futi. Vetëm si harova. Ose këta i kemi marrë si për xhola, po. Kemi timë mbarova. Po e the qendrim. Ajo që po mund të them është kjo gjë. Që të marrësh 150.000, 200.000 vota, duhet frymëzosh njerëzit. Dhe kur them duhet një ekip ri, nuk po them që duhet i presim të ikin, të gjithë të shuajmë. Po them, duhet një ekip i cili ngjall frymëzim, ngjall shpresë. Se çfarë mund të jenë këta, unë nuk e di, po ju mund ta dini më mirë se mund të bëni vrojtime, mund të flisin të bëni, por duhet frymëzim. Nuk bëhet më me retorikën e vjetër, me të njëjtat fytyra, nuk po them. Disa shenja, duhet ikim, duhet ndryshe, po duhet. Disa shenja, zonja Vogël janë që po krijohet edhe fondi, gradualisht federata, pas kryes zgjedhjeve, por që me gradualisht në kryet Partisë Demokratike duket sikur po afrohet të jetë vajza e doktorit Esa Liberishës. Argita, ti je për këtë ide që ti jetë ajo? Argita e ka sqaruar pozicionin e vet, e ka sqaruar shumë qartë pozicionin e saj. Argita është pjesë e Partisë Demokratike qysh në 90-ën, dhe ashtu sikur se unë, edhe unë kam të drejtë të kandidoj, edhe ajo nëse do t'i lindë dëshira ndonjëherë për të kandiduar, po do kaloj gjithë procedurën si që kalon çdo antar i thjeshtë i Partisë Demokratike, pra, pa asnjë benefit. Pra do të vazhdoj të të zonja Vogël që doktori të akton kandidatët e dhida, si që ka qenë do tjetë. Jo, tani ti mos e komentoj. Për mua, për mua po tani unë tani unë. Për një vete në unë vete në këtë moshën nuk e di. Jo, tani unë për vete. Jo, fjalën tënde në rregull. Partia Demokratike ka një kryetar.
i cili është Sali Berisha, ka një kryesi që funksionon mirë, dhe gjitha protestat e muajve të fundit, ditëve të fundit, të javëve të fundit, kanë treguar që Partia Demokratike funksionon edhe me kryetarin të izoluar, sepse kemi bërë më shumë protesta, tjetër, më shumë protesta këto kohë. Ne mendojmë që nuk funksionon, që ata e kanë mbyllur. Jo pra, po ata po të funksionon të këshu, ata nuk e mbyllin atje më. Funksionon. Ata e kanë... Ata ta kanë mbyllur atje ja ku është, që të mos funksionoi. Ylli, pa sigël, pa vull, pa asnjë cent, kemi marrë 507 vota. Vetëm para pak muajsh. E ka vërtetuar kjo parti me lider Sali Berisha. A mjaftojnë këto për zgjedhjet e 2025-s, ose më herët, apo nuk e di se kur mund të bëhen. Sigurisht, kjo është ajo që neve duhet bëjmë. Jam dakord me ato që thotë Neri Tani, duhet hapemi. Që të fitosh zgjedhjet duhen dy gjërat pak, duhet unitet, pra të ketë një lloj konsensusi mbar opozitar kundër qeverisë, dhe dyta të ketë besueshmëri. Kjo para është cop-cop. Unë, se Albana tha që kemi pasa probleme të brendshme, nuk kanë që thjesht sa probleme të brendshme. Është një luftë civile për 2 vjet e gjysëm, e cila po shkatron opozitën. Opozita është një gjendje më të mirueshme që ka qenë ndonjëherë në opozitë në këtë vend. Kush e thon? E themon, po. Në qofë se ju si duket këshu... Në cilin pozicion e thua këto? Si qarë po fletë tani? Nga pozicioni... Jo, fletë si antari kryesis së Luzin Bashës, apo si analist sociologa, nuk e di. Sepse... Jo i kryesis, po as antarës kam qenë kur, as... Okej, që ta di pozicionin, jo, të di pozicionin. Jo, po i e thua se edhe mund t'jesh, mo. Po, do e kisha thonë, se s'ka në e problem, po nuk jam as antari as... Po si vishë të shkur, po... Me prano. Po se ti kesh kohë tani re. Ai thot nuk jam. Kta e duan patjetër tjetër aty. Ose sa mendon ndryshe. Mendon ndryshe. Do më thon ky është pozicion nga ekipi i Luzin Bashës apo si i pavarur, ta di dhe unë. Apo jo, këtë pyetje. Unë jam thjesht njëri që shoh televizor dhe komentoj politikën. Unë ta doj më. Tani ju mund të më fusni se përgjithsisht Foltorja kus më ka futur, kus më ka përfshirë nëpër grupe, nëpër ekipe. Ne Foltorja jemi Partia Demokratike. Foltorja flas, pastaj tani Foltorja shkoi për Partia Demokratike, nuk e di. Ky fare ke ky lloj debati. Dhe preferoj të mos ta bëj. Tani, nëse do flasësh me këto mënyrë derogative, lutem jo me mua. Tani ne jemi Partia Demokratike, tani. Se kush e cilëson se çfarë jemi neve? Neve e antarësia e bën një parti. Tashi, un po them që nuk merrem me këtë debat, po merresh me këtë debat që unë s'dua të merrem. Po të them një gjë tjetër. Problemi është për të fituar. Nëse ju duket që partia është mirë, në rregull, dakor, mos mund duket që partia është skëter, është kuthret Qiameti, është nuk ka qenë ndonjëherë në një forcë politike opozitar, pra një forcë që pretendon pushtet, se kështu forcat vogla s'kan rëndësi. Në këtë gjendje që është Partia Demokratike sot, po i marr të dyja pjesët si një. Jeni në luftë civile, nëse e keni kuptuar, jeni në luftë civile, nuk jeni thjesht në disa probleme të brendshme. E para kjo, e dyta, që të fitosh duhet besueshmëri. Unë nuk e di se si mund të krijosh besueshmëri një forcë politike e cila drejtohet 33 vjet nga njëti njeri, i cili është non grata, i cili është akuzuar nga SPAK, i cili rri atje në balkon dhe ka 5 veta poshtë. Fal, ta mbar, dakord, se duhet do dalë këtu, do dalë. Besueshmëri e kjo pra. E dyta, nuk mund të ketë besueshmëri një forcë politike e cila drejtohet po nga ajo shpur njerëzish të cilët i ndëshkoi këtë popull me 1 milion vota në 2013. Po ku ishte Luzin Basha? Ishte pjesa. Po po, dakor, edhe Luzin Basha pjesë e kësaj shpure. Tani këta njerëz, të cilët ja kanë sjellë majtë hundës njerëz, të cilët kanë pas arrogancën e pushtetit, korrupsionin etj etj, të gjë që bëri që populli të ndëshkoi me 1 milion vota, tani duan rikthehen e thotë na zgjidhni ne se ne jemi më pak të qinë se sa Edi Rama. Kjo nuk është besueshmëri. Kjo është të tallesh, të fyesh inteligjencën e publikut dhe të trajtosh publikun si naiv. Pra, s'keni nga luni o mua o Edi Ramën. Dhe populli bën këtë zgjedhje që ka bërë. Tjetra, si ju thoni tashmë që vendos vota. Tani ka një problem që është e votës këtu. E para njëherë unë nuk besoj tek votat tuaja sepse ju ja keni vjedh votat njëri tjetrit historikisht sistematikisht. Më fal, fal të them gjëra të. Jam këtu me, jo, nuk jam këtu për këtë, me i dhën përgjigje. Po unë jam këtu për këtë. Tani unë jam këtu për këtë. Dakor, unë po them gjërat e mia. Po tani o vazhdojmë këtë bisedë ose tani merrem. Tash do kush zosh ti çfarë them unë tani? Unë këtë dua të them. Sepse unë jam ftuar këtu për tjetër temë. Dakor, edhe unë jam ftuar për këtë. Tani çfarë them unë?
Mua, po flasim për opozitën si, si ngrit. Okay. Ju thoni vota. Partiri duke vota që nuk, opozita tani, për balë kundështarit nuk existon. Okay. E para ju. Merimi me opozitën apo do merimi me qeverin? Për opozitën kanë fëtuar. Merimi me qeverin me Edi Ramës. Sepse me qeveria e Sali Berishës ka qenë 100 herë më mirë se sa qeveria e Edi Ramës këto vitet e fundit, apo jo? Dakor, po. Më e mirë ka qenë, pa tjetër. Por, ama opozita e Sali Berishës është 100 herë më keqë se opozita e Edi Ramës. Pse? Sepse ju po akuzoni njëri tjetrin, ju po linçoni njëri tjetrin, ju po sulmoni njëri tjetrin, ju çfarë keni bërë njëri tjetrit? Që s'ka u ka bërë ama të keni bërë. Tani më fal. Tjetra, ka një problem me çështjen e votës. Vota brenda partie, ylli, si ta konkluzion. Jo, jo, e mbylla, nuk vota brenda partie nuk është e njëjtë me votën jashtë partie. Ti mund marrësh vota brenda partie, sepse brenda partie janë njerëz që janë militant përgjithsisht. Dhe duhet kuptuar një gjë që mentaliteti militantit, ku diun, vizioni që ka militanti, prirja që ka militanti për të votuar, nuk është e thënë tjetër njëjtë gjë me popullin. Votat e militantit, aq më tepër një forcë për ti, sepse është provuar sistematikisht që ata që kanë votuar, janë votuar brenda, nuk kanë pasur rezultat jashtë. Partia ka organizimin e vetë. Po pra, prandaj duhet kuptohet që të reformosh një parti, nuk mund të fshihesh pas votës brenda strukturave që i kontrollon ju. Dhe shembulli më i qartë ishte doktori që kandidoi për ballë Berlin Këllicit. Doktori ishte një kandidaturë shumë e mirë, i cili premtonte se mund të merrte vota jashtë basenit PD-s. Por brenda PD-s nuk merrte dot vota, sepse nuk është antar i strukturave dhe me votën militante ju nuk mund ta hapni kurrë partinë. Partia bëhet gjithmonë e mbyllur me këto lloj mekanizmash. Partia jon. Partia juaj pra juaj, po. Për ty më flasim, tani doni flasim për. Jemi qartë, jemi qartë për këtë punë që thua ti, po edhe doktori, edhe doktorët të gjithë mbledheshin në këtë gjendje që po zhvendoset opozita nuk fitonte. Nuk është faji Këllicit në këtë histori. Jo, s'thash është faji Këllicit. Jo, e mora se doktori jam mund të merrte 3 vota më shumë, 5 vota më. E mora si shumë, nuk është fsheja pas vërë, nuk është tela, argument. Opozita humbi zgjedhjet e 2021-shit për shkak të makinisë shtetërore me blerje vota dhe gjithë çdo lloj manipulimi, për shkak të ndryshimit sistemit zgjedhor, për shkak të problemeve të saj të brendshme po DLSI, dhe mbas prill 2021-shit, shpresa të gjithë të një pjesë e madhe njerëzve që votonin të djathën dhe kërkonin ndryshim, ra dhe janë ato pjesë elektoratit që janë larguar nga Shqipëria. Dakor? Duke mos llogarit militant PD-s, por shtresë të mesme që donte lloj ndryshimi, nuk panë më rrugë shpresë dhe ikën, emigruan. Prandaj janë këto numrat që bien në mbështetjet e opozitës. Thën këtë, ajo që ka ndodhur mbas prillit 2021-shit vetëm e ka përçarë opozitën. Nëse ti she opozitën sot, janë disa segmente, një më i madh, një më i vogël dhe disa të vegjël fare, dhe ne presim tash zgjidhje artificiale, sepse një zgjidhje normale me Edi Ramën kryeministër, me këtë sistem që ka ngritur Partia Socialiste, askush, edhe çdo njeri normal, mendon që në 2025, në kurdo që të bëhen zgjedhjet, Partia Socialiste i fiton zgjedhjet. Pikpyetja që lind tash është, nëse kjo PS zgjedhjet e 2025-s do të marrë 84 mandate më sipër, pra të ketë mundësinë që të bëjë çfarë do gjëje në këtë vend, apo opozita do duhet të organizohet dhe të bëhet bllokadë për të mos arritur këto numra. Do duhet zgjidhje artificiale në kuptimin e grumbullimit opozitës për rreth një njeriu që nuk mund të jetë as Sali Berisha, as Lulin Basha, as Fatmir Mediu, as Gazmend Bardhi. Një njeri jashtë këtyre është zgjidhje utopike, po mund të jetë vetmja që të bashkojë opozitën përballë kësaj moxhorance për të marrë maksimumin e mundshëm përballë humbjes ndaj kësaj moxhorance. Ti mendon se ti mendon vetëm ky edhe sikur të vijë ai lartë? Dhe Sali Berisha dhe Gazbardi. Është në këtë situatë dhe edhe Luli Basha dhe të gjithë. Këtë bisedë, pavarësisht se ai lart po erdhi nuk ta pranojnë. Pavarësisht se ne kemi nisur nga fillimi i tetorit, s'ka ndryshuar asgjë. Pra ne shohim çdo javë të njëjtin film në parlament, pavarësisht gjithë të drejtave që ka opozita, por ne shohim të njëjtin gjë që përsëritet. Dhe kjo gjë do vazhdojë me to. Deja vysh kë. Edhe 20 shkurti protesta 20 shkurti. Do jetë protesta. Vokshi thotë ai të diskutojmë për Ramën. Se ne në momentin që ne diskutojmë disa probleme të opozitës, kemi marrë që Rama ju kërkon të shohë të pjekur, të thashë në fillim, dhe këtu bie biseda. S'kemi më bisedë për Ramën. Rama i ka fajnë që zime njëri tjetër. Edhe 20 shkurti. Edhe 20 shkurti që është protest, mund tjetë protesta e parë nga 2013-a që s'ka protagonist as Berishën, as Bashën. 20 shkurti. Protesta e parë pa ata të dy, që nga 2013-a që PD-ja është në opozitë. Dakor? Nëse dhe prap
është një moment i kërkuar prej kohësh, pra sa herë që dalin këta liderët e opozitës për ballë gazetar, kur do bëni protestën, do ta bëjmë sot, do ta bëjmë nesër, do bëhet gati, lan këtë datë. Do kaloj edhe kjo datë, do vazhdojmë prapë me njëtën mënyrë, prapë me njëtën formë, por nuk është kjo mënyra për të përballur këtë regjim. Okej. Vetëm të futim bushatin, vetëm një sekond, vetëm një fjali. Unë mund bijem dakord dhe mund themi çfarë duam ne, fiton si fiton do zgjedhjet, por ka një gjë më të thjeshtë se kaq. Çado që të bëjë Rama, dhe çfarë do që të themi ne, ajo që do të bëjë opozita nuk ndryshon. Në fund ditës, pavarësisht Rama i vjet, nuk i vjet, do manipuloj se manipuloj, duam s'duam ne, opozita duhet bëhet ai duhet bëj. Duhet krijoj në fjalët kemi një alternativë. Ata duhet të gjejnë vota. Po, pra, duhet krijoj alternativë e cila të sjellë sa më shumë vota. Pra duhet marrë këto 100 150000 vota, duhet gjejmë mënyrën se si ti tërheqi votat. Kaj duhet mund bëj opozita sot? Pa diskutim që kemi manipulimin, do kemi prap manipulim, do kemi gjitha problemet, po nuk do të thotë që me që qeveria është ashtu siç është, opozita duhet rrizë të bëjë asgjë fare. Pra sensi i diskutimit tonë me opozitën është ky. Që opozita ka mundësi ta përmirësojë imazhin e vet, ka mundësi të tërheqë më shumë vota, ka mundësi të krijojë alternativë më të mirë. Dhe kaq është maksimumi që mund të bëj. Pa diskutim që opozita të fitojë nuk mjafton vetëm kaq. Por koha është në avantazh të opozitës dhe skandalet dhe degradimi i pushtetit është prapë në avantazh të opozitës. Edhe kjo që po ndodh. Por në media flitet për sa keq që bëri opozita. Sa e përçarë është opozita. Që do vikur në pushtet opozita. Smeremi me Ramën. Kjo është e keq. Në 33 vjet sistemin e ri që kemi ne, kemi një rast ku kryetari, kemi dy rastet të izolimit të kryetarëve të opozitës. Në rastin e parë është Fatos Lanua, për të cilin u desh realisht, ne jemi bashkohës dhe gazetarët të dy, dhe jemi të qartë çfarë ka ndodhur. U desh një gjë shumë e fuqishme nga që të shpërthej Bençha, të shpërthej gjithë Shqipëria, që të shpërthej Bençha dhe të dilte Fatos Lanua, dhe të bënd të ndoste ndryshimi i madh. Në këtë pikë pamje duhet të them, s'mund të ketë duke sikur s'ka një gjë tjetër të madhe si që ishin ngjarjet e 97-s, që Berishën, të cilin e kanë futur atje tani, krahasimi ndoshta çalon, ë, mes Lanuas dhe Berishës, ku për në disa drejtime mund të çaloj, por në fund të fundit unë po të pyes ty, ka këtë ngjashmëri, që duhet një ngjarje shumë e madhe që kryetari i opozitës, i izoluar tani te dritarja, jo në bench, po te dritarja, të fitoj zgjedhjet, të bëj përmbysjen. Dhe në këtë pikë pamë unë pyes ty, Berisha, a do të pranon të thua ti një kandidat tjetër për kryeministër, dhe a i rrit kjo në mungesë të një ngjarje të madhe, një përmbysje të madhe, a i rrit kjo premisat për bashkimin opozitës dhe për aleancat të tjera më të gjera, dhe për të menduar për të fituar? Ju e bët paralelizmin shumë drejt. Pra, ju morët dy modele thelbësisht autokratike. Pra, Berisha i parë me drejtësit kapur, me mediat kapur, me lider opozite të Burgosu. Rama i katërt, me mediat kapura, me drejtësit kapur, me lider opozite të balkonit. Pra, kemi të bëjmë me dy modele autokratike. Ku ndryshojnë këto nga njëra tjetër? Modeli autokratik i Berishës ishte autokraci që qëndron të mpushtet për mes dhunës. Autokracia e Ramës, dhunës i ka shtuar dhe parat. Dhe në një sistem kapitalist, një autokraci e mbështetur mbi korruptimin, dhe kur them korruptimin nuk flas incinerator për të Ramano, për të Tursit, them korruptimin e çdo njeriu dhe e çdo faktori që bëhet, mund të bëhet faktor, mund të thotë një mendim të ndryshëm, etj. Dhe kjo shpjegon edhe sepse sot njerëzit hezitojnë t'i afrohen një lëvizje opozitare. Nuk po them automatikisht PD-s, po hezitojnë t'i afrohen dhe Arlind Qorit, dhe Endri Shabanit, dhe Adriatik Lapajt, sepse sot, në autokracinë e sotme,
quhet krim të jesh opozitar apo kritik i regjimit. Prandaj, do më thënë, se unë e dëgjova dhe se Jaminin, edhe Mërtirin, edhe Telen, jam dakord nga shumë gjërat që ata thonë, po kam një këndvështim çik ndryshe. Duke dëgjuar diskurin e të treve, duket sikur ne jemi në demokraci. Pra, po më po rregullohet pak opozita, fton ca njerëz tri, harron sherret brenda llojit dhe kjo pas me njerë do na pilte një opozit fituse. Absolutisht jo. Në regjime nuk ka opozita fituse. Ai si e ka Navalni në Rusi, mundet të bëhet edhe femër, po doj mundroj dhe seks, por nuk e mund dot Putinin, aq më tepër nga burgu, sepse në regjime është e pa mundur që opozita të tjetërsohet, të sublimohet, të zmadhohet. Në këtë kuptim është shumë e vështirë edhe afrimi i njerëzve. Është shumë i vështirë dhe paqja mes opozitës, se ne kemi një makineri miliard që shtetërore e cila sponsorizon sherrin e opozitës. Si mund të afrohet sot një njeri në opozit, kur unë po ju jap rastet kolegve tanë, ore nuk kanë bërë as një krim, nuk janë as anti-Ram, kanë guxuar një herë t'i bëjnë një pyetje të vështirë Edi Ramës, në konferencë shtypi dhe janë zhdukur nga ekrani, kanë rrezikuar të mbasin vendin e punës. Dhe në këtë rast ju thoni njerëz të lirë që mundet ti afrohen opozitës. Pra, në këtë kuptim të fokusohemi si mund të bëhet e mirë opozita, mendoj se shtrojmë pyetjen e gabuar. Pyetja që unë insistoj është si mund të bëhet më radikale opozita, edhe duke humbur po duke qenë radikale, pra të përfaqësoj një minorancë radikale të këtij vendi e cila nuk do të bëj kompromis fare me vjedhjen e votës, me vjedhjen e parave dhe me përdhunimin që i bën Edi Rama. Ne nuk duhet kemi sot një opozit që ka metër matës zgjedhjet. Ne duhet kemi një opozit që duhet filloj të ndezi filizin e rezistencës. Kështu e shofun. Dhe në këtë kuptim, a pranon Berisha kryeministër tjetër, a nuk pranon Berisha kryeministër tjetër, a shpall Berisha kandidate, se kemi arritur deri në këtë pikë absurdi që ore mos bën argitën ky ta çoj kandidate për kryeministër apo ti japi PD-n. Gjëra që edhe mund të ndodhi, no? Unë nuk është se më duket në një absurditet i madh. Por thelbi është ky. Nuk i kërkojmë dot më shumë opozitët. Është njësoj si ti kërkosh Navalnit për ditë zhbëre ti më shumë për të dëmtuar Putini. Mund të bëj një koment? Në fakt edhe, jo tani me njerë, por në fakt edhe një kandidat që ishte aty se ti përmende Navalnin, ishte izoluar, po një kandidat tjetër, që kishte një farë seriositeti, dushë nga këta tre tjerët, edhe atë e hoqja i. Dakor, po shumë. I nga nëmëroj gabim ato 200. E di që gabime po bërë. Një është të dekë. E që më të ndatë kandidoj fare. Edhe atë e hoqja. Edhe pse nuk fiton të... Bielorusi që bëm e kandidatët për prezident. Ore në regjime me gjithë opozitat nuk kanë asnjë shans që të fitojnë, makineria propagandistike e të gjitha regjimeve këtu e ka, sa i keq është Navalni, sa i keq është ky kandidati Bielorusis, sepse njerëzit duan një fabul të re për ditë edhe i bie opozitës. Por okay, tani në kur vjen puna tek shkencat politike dhe tek politika e vendeve nuk është se ka ligjësi. Ndodhi në merr një shembull nga Rusia, i futën një tjetër nga Bosnia dhe nxorë konkluzione. Edhe nëse duan marrin përvojën e vendeve të botës, duhet shikosh me qindra vende në Afrikë, në Amerikë Latine ku ka ndodhur, ka rënë diktatura shumë të ashpra se diktatura e Edi Ramës dhe kanë rënë për një natë.
kanë rënë shumë shpejt, kanë rënë në mënyrë pajsore, kështu që nëse duam të flasim, cila është përvoja botërore, ajo që thot Andi është e gabuar. Regjimet bien në mënyrë pajsore. Ka studime që kanë pajsore apo edhe një. Më thuaj një shembull. Pushatin në Serbi. Po që nga Spanja, që nga Spanja, që nga Argentina, Spanja, të gjitha të gatuar të bëkan rënë në mënyrë pajsore, bur. Merr historinë e njerëzimit, merr historinë, po pritani. Tani mer ka vende në Afrikë që kanë bërë transfer, ka vende afrikane me diktator, shiko. Ka Duçja se pash një film ditë po, fundi. Po mi më ka Duçja. Paqësisht në u ngrit Këshilli Fashist i tha do na lëshosh me një dy konspiracione, po më po, unë po flas. Tani u ti më the mua më jep shembull Andi, unë të dha shembull. Mbas unë të jap shembull ti kalon ke Duçja. Të dhash për shembull, më the. Jo, më jep një shembull dhe të dhash Spanjën, Argentinën, gjysmën e Amerikës Latine, gjysmën e Afrikës, ka diktatura të ashpra që e kanë lëshuar pushtetin në mënyrë pajsore me një opozit. Ky është fakt. Është fakt. Po ta përpis, më thua një shëmbull se unë kam kërkuar. Më thua një shëmbull të një diktature që është futur në zgjedhje dhe ka umbur me vot. Shumë autokrat në bot kanë umbur me vot. Tani, me puç palati bjen, më bjen. Jo, puç palati, nuk është bërpuç, nuk është bërpuç, dakord. Tani, këtu ka një problem thelpsor. Edi Rama ka investuar shumë për dobësimin opozitës. A kemi thënë edhe? E ka përçar, ka blerë një pjesë opozitës, madje kryetarin e opozitës, e ka përçar, i ka marrë vulën, i ka marrë gjitha. Pse ka bërë këtë gjë Edi Rama? Sepse i duhet një opozitë dobët. Tani Edi Rama ka investuar kaq shumë, ka përdorur edhe Megoni Gallin, ka përdorur çdo gjë për dobësuar opozitën, dhe teza e Bushatit është që ne do ta lëmë këtë opozitën kaq të dobët sa është, siç e bëri Edi Rama, dhe mos e fuqizojmë, se po qëse ne fuqizojmë opozitën i shërbejmë Edi Ramës. Kurse po ta mbajtë opozitën siç e bëri Edi Rama, të shkatëruar, spartalluar, kështu nuk i shërbejmë Edi Ramës. Pra ka një nonsens në logjikën e Andit, thotë ta lëm opozitën siç është. Pra siç e bëri Edi Rama, pa vul. Mos e kuptova. Pa emër, pa logo, të përçar, të bler, të shitur. Mos e merrni fare, ti themi je mirti, rri kshu e dergjur. Mos u ngri, mos u fuqizo, mos ndrysho, mos u përmirëso, ti rri siç je, prit. Po ti themi kësaj opozite, tani ti themi ne radikalizohu. Opozita ta radikalizohet duhet të nxjerrë njerëz në rrugë. Po doja, po ti nxjerrë 50.000 veta në rrugë, nuk pret fare këshillin ton. I kishën rrugë 50.000 veta. Opozita ashtu ku është? Sepse nuk po nxjerr dot 50.000 veta në rrugë. Nëse dali 50.000 veta në rrugë një javë rresht, nuk ka nevojë as për dhunë për asgjë, dërmohet regjimi Edi Ramës. Pra ne këtu jemi këtu ku jemi për një sër faktorësh, sepse opozita ka humbur besueshmërinë, është dëmtuar një nga Edi Rama, është shkatëruar, është partalluar. Në vite, në mënyrë sistematike, në mënyrë metodike, sot kundër saj ka një propagandë të llaqtashme nga gjitha anët. Ka një humbje të besimit total mbi politikën shqiptare dhe çështja qëndron. Regjimin Edi Ramës e rrëzon vetëm opozita. Që ta rrëzojë opozita, opozita duhet fuqizohet, duhet përmirësohet, duhet bëhet më e pëlqyeshme, duhet të regjim shumë njerëz. Kurse nëse ne themi, hajde të çajmë Edi Ramën nga një zemër darkë, opozita ndalem kështu siç është, i themi jeni shumë mirë juve, vazhdoni kështu, mos ndryshoni, mos ndryshoni mënyrën e folur, gjitha gjërat. Atë si bine. Edhe nuk merr asnjë smeret më me Edi Ramën, ose thotë ky fiton çdo gjetje. Asnjë smeret pra. Ne mund të themi, po më po Edi. Edi sa keq është opozita, edhe kur është duke u përmirësuar, se unë mendoj që ne jemi duke u përmirësuar. Pavarësisht se kemi kaluar shumë e shumë e shumë probleme, dhe ju i dini shumë mirë se keni ndjekur në përditshmëri, nuk e kemi pasur të lehtë, e kemi pasur shumë të vështirë. Është e vërtetë që kemi qenë copa-copa, pa ato copat kanë filluar tani të bashkohen. Tani vetëm një që s'është më opozit, nuk është më pjesë e jona, ai që shpeng, ai nuk është opozit, dhe ato nuk e duhet, s'ke çdo në fakt. Sepse persona që shesin kauzat nuk e çdo. Atëherë ti do punosh me pjesën më të mirë të opozitës, me ato që nuk i shet kauzat. Jemi opozitë që nuk shet kauzat paktën. Jemi opozitë, jemi opozitë, jemi bashkë. Jemi bashkë. Pra, gabim pra? Mund ta përmbledh. Gabim. Jemi mendova që pra unë mendoj që po forcimi i opozitës, përmirësimi i opozitës duhet të jetë prioritet kombëtar. Nuk ka mënyrë tjetër. Ramën po e rrëzoi, rrëzon kjo opozitë. Çështja që ndron, opozita ka nevojë strategji, afatgjate. 2025 është në prag. Dhe pra vin kajo. Po tisha un 2025-ën do ta fuqizoja në kuptimin do krijoja një ekip të ri në kuptimin e vizionit, e mendimit, gjitha gjërat, do tentohet merr Tiranën 2027-ën, pra t'ia marrësh Tiranën PS-s dhe 2029-ën të sillën zgjedhjet. Tani, si bëhet kjo hata diskutojmë, por ama gjë është e padiskutueshme. A duhet të jesh bashkë një herë para se të bësh strategji? Unë kam kundra fare këtyre gjërave të thuar. Kam asnjë problem të gjon. Atëherë, çfarë bëri Rama mbasi mori gjithë pushtetet?
Basi kontrolloj shumicën edhe të mediave, se ndaj spinohen edhe lajmet në media si që do ai dhe flitet vetëm për opozitën. Tha, hajde të ashti, unë do drejtsin po e kontrollon me 100%, kushto që se kontrollon Edi Rama, unë nuk di do me thënë, se Rasti Berisha e ka vërtetuar me 100% që drejtsia e re, është e kontrolluar. Edhe ndryshimi me Nanon, për mendimin tim, nuk është ajo që tha Bushati, po se Nano ishte në burg, be një akuz, çfarëdo që ishte, Berisha është i arrestuar pa akuz. Pa vendim gjykate, pra është lider i opozitës i arrestuar, një ndër vendet e pakta në botë me lider të opozitës në arrest edhe pa akuzë. Por ajo që po bëjmë është që e para, duhet bashkimi? A se ti fole për numrat, Neritan. Po këto numra, a vin duke u bashkuar, sepse kjo jep edhe një mesazh. Unë nuk po them që ju bashkimi do të gjë, po them do bëni shumë më tepër se kaq. Patjetër. Do ta përzoni këtë gjë, kjo është çon asgjikun. Patjetër. Patjetër. Atëherë, në fillim, a është bashkimi? E nisëm bashkimin që në gusht, në shtator, po mi prapo se nuk ishte let. Tani filloj bashkimin, tani ju do mbani, bashkimin në parlament. Ju do mbani, erdhëm e bëm bashkimin në parlament, për një herë... Ju do mbani këshillin kombëtar tani. Tha... Qëfar do të diskutohet? I që Lirit Sali Berisha. Kur do mbani këshillin kombëtar? Këshillin kombëtar të hënon. Të djelin pra, e mbani në socialistët, të djelin... A kemi bërë... Tani ju, tani qëfar do mbani aty? Tani në një, desha, në një linjë të asaj që opozita vërtet pritshmëria mund të jetë shumë e madhe që të rrëzoj Edi Ramën sot, po pritse duhet edhe të bashkohemi, edhe të forcohemi, edhe të zgjerohemi, të bëjmë dhe strategjin, të marrim dhe ekipin e ri, të formojmë dhe koalicionet. Ashtu shkohet në zgjedhje, kush e njeh zgjedhjet? Po pastaj sigur ju bevas të coptoheni prapë. Siç ju coptuat. Po pse duhet mendojmë coptimin kur neve sapo jemi bashkuar? Apo jo? Tani, hajde bashkë do dalim dhe në teren. A e zgjeron kjo? A e zgjeron? Nëse nuk e nëse brenda një sikuar, brenda një kufiri të dy zgjedhjeve në tani, ju limitin... me mund qeshni, po deri para se të bashkohemi, thoshte, u po shife, pse nuk bashkoheni me Gazbardin? Pse nuk bashkoheni me këtë? Tani që jemi bashkë, ai sa më mbetur për të jetuar, nuk kam më të qajtë. Ju thoni që bashkimi është bashkimi jonë me Gazbardin. Me pjesën tjetër që të pak nga marrë qimi vota, ky është bashkimi. Këto që mi vota nuk na duan. Me lullë bashkëm se zbashkojnë. Atëherë. Por shumë që zbashkojnë, po... Pse të gjemi të nuk bashkojnë me lullë bashkëm? Lullë zim bashkëm. E se prerë kjo? Nuk është opozit. Neve bëjmë bashkë, çdo opozitar që bashkojnë... Mos më tërpritë, tani mos më tërpritë. Më një pyetje po të bëjmë sëndër pra. Nuk kam arë më këtu e para. Tani, ne bëhemi bashkë me çdo opozitar, brenda dhe jashtë grupit para, po jo se ndërhyjn kot. Brenda dhe jashtë grupit parlamentar. Do të thonë dhe thonë që ne po bashkohemi, domethënë mua këtu s'më dhe përgjigjet. Pra komplet neglizhencë totale. Po, pikërisht. Pra ftojmë çdo person që beson që është opozitar dhe bashkohet rreth kauzave, jo rreth interesave. A e shifni kur shkon Lulzim Basha vetëm kur e thret sot, ke mori mesajin e pësës, shkoj e hyri që në tete gjysëm atje. Bashkë me grupin e pësës, shkon kur e thret, as Edi Rama, po ta ulan balla me dhën votat, vetëm për ato është Lulzim Basha me pazaret që bën ai. Nuk meremi me ato që kanë shitur interesat e demokratve, por kushdo tjetër që është deputet, që ka marë besimin e votuesve, të opozitës, apo të qytetarëve, është iftuar të vi, të marrë pjesë. Tjetra, që po për Edi Rama? Jo vetëm që... Jo vetëm që... Se nuk të pengonin më vonë. Jo vetëm që... Po nuk e kam ditur pra... Po pjesë... Se Tela është drejtor lajmeve. Po, Tela e di shumë mirë. Unë e pjesë Telen tani për të siguruar për të punë. Si drejtori lajmit që është kërë, tani, si drejtori lajmit që është, unë e pjesë. Zdo opozitar, që nuk shet interesa, është shetuar. Zdo deputet. Po, sot ishte ngritë shpet. Zdo deputet që nuk shet interesa, është shetuar. Po, ju pse... Kemi bashkë 50, dhe ajo që po kërkojmë brënda në parlament, është respektimi të drejtave kushtetuese, që parlamentit të këthjet në normalitet, të krye funksionet. Kus janë funksionet? Kontrolli. Po se do Edi Rama kontrolin e parlamentit, nda i ka rëzuar 8 komisione e timore. Po neve do shkojmë ati për pasat. Tani këshirë komtarë, qëfar do bëni ju? Neve kërkojmë të drejtën e përfajsimit, që këto zgjedhjet mos i vjedhim o Edi Rama, po të kemi zgjedhje vot të lirë dhe të ndershme. Apo shu, qa bëna i, vë pengu në aty edhe në komisione. Nesër pas nesër Bushatë...
Nuk do të jemi në këtë botë, dhe sa këshille kombëtare kemi kaluar. Këshilli kombëtar do mblidhet për të diskutuar për situatën dhe asamble. Dhe për të diskutuar për 20 shkurti. 20 shkurti është një ditë shumë e rëndësishme, jo vetëm për simbolikën që ajo përmban, për 20 shkurti, por është pikërisht, por se është një mesazh që i adresohet çdo qytetari që ka një arsye për të mos pranuar këtë regjim, se jemi në regjim. Jemi në regjim. I adresohet në 20 shkurt të dalin ata që të gjithë nënat që fëmijët që kanë një për mos u këthyrë më, do kujtojnë në shokën verë ka renë në 20 shkurt. Se Ilir Beqa ka vjedur me pipipit bashkë me Ramon dhe bredhi lirë në Tiranë, pavarësi se ka me qindra akuza, të dalin mësusit që nuk marin jo se atësarot me ty të animot, mos amin më qepë se s'kemi shumë ko. Ja pra, prandaj pra 20 shkurti, është mesaj për çdo qytetarë që të dalit të protestoj, protestoj për vetet për mos lejuar një regjim. Dhe ju duhet bashkojeni me ne. Juve nuk duhet merreni me opozitën, ti bini opozitës. Ju duhet bëni bashkë që shpëtojmë nga regjimi. Hajde bëhemi bashkë pra. Kur tani të vimë atje thotë? Po edhe 20 shkurti. Pse po zvini 20 shkurti? Çka ka 20 shkurti? Aty vetëm të rrezojmë. Vetëm të rrezojmë Ron Veliun apo si? Po jo, po pse a është një arsye? A ke arsye ojulli me protestu? A ke, unë me gjithë jetën unë do dal të protestoj. Gjithë jetën do të më thret dhe mua të dal të protestoj. Të dalin për Liberishën, të dalin për veten e tyre 20 shkurt. Të dalin për të mos pranuar një regjim. Ka kapur drejtësin, ka kapur mediat, ka kapur shoqërinë civile, ka kapur pra ju do bëni këshill kombëtar. Nuk të asë të dalin për të për 20 shkurtin. Do mbledhje këshillit kombëtar? Këshilli kombëtar është vijim i mbledhjes së këshillit kombëtar të para disa ditëve për diskutuar për situatën aktuale politike, për të diskutuar edhe organizimin e 20 shkurtit. Dhe sigurisht do ketë diskutime tani unë kam dhe një pyetje për grupet e punës, për dalin në teren e shumë. Ta parakaloj të ty një pyetje. Ka kaluar një javë nga intervista e Arbena Metajt me disa deklarata tronditëse me thënë drejtën dhe por duket që u fik fare si ngjarje. Si ka mundësi që në vendin tonë nuk bëjmë përshtypje me asnjë gjë. Si mendon ti tani? Është vend shumë. Po sepse edhe Arbena Metaj ne futën tek slogani fajnë e Kasaliu. Pra ky sharmiku, ky këna ka shitur dokumentat e vjedhjeve tona Kasaliu, pra ndaj këtë urreni si Berishit. Leje se kam pas zvëndës kryeministër tyrin 8 vjetë. Ky është Berishit tani se ky është ai njeriu që kur foli për vjedhjet tona, ja qoj ato dokument Saliu dhe qoj andej. Se e thash këtë fabul që në gjanë qikë qesharake, se doja ta lidhja me debatin që po bëhet në studio. Ne kërkojmë, kemi yhy që para se tikte Basha, si përmirsohet dhe si regulohet opozit. Por e si kur ta shtrojmë pyetjen ndryshë, nuk do kjo opozit të regulohet. Janë disa fanatik berishist që do e mbyllin jetën duke thënë roft Saliu. Në çdo vend demokratik ka lëvizje të tilla, po këto vinë duke u zvogluar derisa shuan. Por bashkë me shuarjen e tyre lindin forca të reja. Problemi i shoqërisë tonë, se si jemi demokraci po jemi diktaturë, është fakti që ne përvec se pas kemi opozit në keqe, ne kemi mbyllur valë buvullën dhe për çdo parti tjetër tre, se vjen të blenë Edi Rama sa bësh kritik, ne kemi mbyllur valë buvullën edhe për lëvizje qytetare të cilat aktor të famshëm, njerëz shoqërisë civile i blejnë me paranë dorë. Pra, pse duhet ne të shqetësojmë se unë për shembull unë vetë nuk kam asnjë merak për PD-n. PD-ja ndoshta si gjithë partitë ish antikomunistë të lindjes mund ta ketë mbyllur. Por pse Shqipëria është prap pa opozit? Është pa opozit se kemi regjimin e Megonigalit që blen, atomizon, shkatron gjithçka që mund të lindi si shpresë për këtë vend. Dhe prandaj unë gjithmonë i mshoj kësaj, ore s'kemi pse merremi më shumë se sa duhet
me kriticizmin e PD-s. Puna është, në qoftë duam t'i tregoj njerëzve të vërtetën, është çfarë nuk funksionon në këtë shoqërinë tonë. Çfarë valvulash ka mbyllur Edi Rama? Kë ka korruptuar, kë ka shantazhuar, kë ka përzën nga Shqipëria që e ka bërë një tokë djerë ku nuk lindas një gjëre. Ky për mua është shqetësimi kryesor, se në qoftë zonja Vogshi do të ri atje me Saliun, bravo i qovë, do të ri beson të kjo gjë, e votojnë se votojnë shqiptarët, po ta ketë gabim, do votoni një opozit tjetër. Por këtu është rafshuar, është bërë tokë djerë gjithçka, prandaj jemi në autokraci, dhe prandaj në autokraci nuk ja vlen të meresh me Navalnin, por duhet meresh me autokratin. Po ne se rezojmë do të? Ti, jo, ne kemë vetëm fjallë. Ja, ta, jo, unë, dhe ne, dhe fund, ne, dhe ne, jam shumë dakord. Si opozita e PD-s, dukemi disa Don Kishot që kritikoj me Edi Ramën e tjere tjere. Po ka që kemi ndormë, fjallën, edhe mua mund të vjetëm thot dikush, po reformo o bushat, liroja vëndin dikuj tjetër se ke 10 vjetë që kritikon Edi Ramën dhe në këtë vënd nuk ndodha asgjë. Dhe unë mund të liroj vëndin e Muntiki, do dali një kritik tjetër, por asa i nuk do ndryshoj asgjë, sepse autokrati ka bërë tokë djerë, dhe ky është thelbi çështjes. Unë jam dakord. Dhe, jo, e pyetja e fundit që të ndalim me Bushatin. Me Bushatin e kam unë. Po, po, do ketë replikë, se kemi kohë. Po, vetëm ta mbështesë. Mbështetje. Domethënë, unë këtu po, jemi krejtësisht dakord që gjendja ku ne jemi sot nuk është thjesht vetëm me një pistë, është një shoqëri e caktuar, një kontekst i caktuar ku ka ndodhur këto gjëra. Sepse ne vërtet flasim për demokracinë, po ajo që bota perëndimore ka demokraci ka shumë element, nuk mjafton vetëm zgjedhjet e ndershme të tjera. Nuk mjafton të ketë dhe një opozitë, por duhet të ketë dhe një media e cila ka një rol të jashtëzakonshëm në që funksionon demokracia. Duhet të ketë një shoqëri civile e cila ka një rol të jashtëzakonshëm, duhet të ketë dhe një qytetar i cili nuk talçon as pronën as lirinë e vet, por duhet të ketë dhe intelektual. Dhe kjo është ajo diskutimi që kemi bërë vazhdimisht në lidhje me elitën shqiptare që ka një përgjegjësi më të madhe se qytetarët e thjesht për të shpjeguar situatën ku jemi dhe për të ngjallur një tjetër qasje ndaj të ardhmes. Sepse ne flasim për shumë gjëra, po e di çfarë është një gjë për shembull aq kriminale sa korrupsioni i qeverisë, drejtues NGO-sh për demokracinë, që shkruajnë raporte duke falendëruar, duke lavdëruar qeverinë për demokracinë që kanë në Shqipëri. Po, ke drejtues të NGO-ve të cilat të mediave që bëjnë raporte se sa e lirë është media dhe sa e pavarur është media në Shqipëri. Dhe gjithë këta janë dhe jashtë vëmendjes së opinionit publik. Pra është sistem kjo thotë Bushati, dakord që ngjeni. Njerëz, jemi dakord që po, duhet prekur dhe ky problem i medias. Ju që ngjeni dakord. Dhe problemi i lidhjes media biznes, që media shqiptare janë në pronësi të biznesmenëve dhe janë vetëm mjet që biznesmenët të marrin tendra nga qeveria. Por un prap kam një pyetje me dy fjalë. Jo, jo. Për një mbarova, mbarova. Jo, jo, mbarova. Po mbaro pra. Po pra. Po ta mbyll mos e pas u mbyll fjalia fundit. Jo, po nuk mbyllet shumë. Po ndjo mua ylli. Kur flet njeriu, fjalinë e fundit ka më të rëndësishme, ti atë më ndërpret mua. Por e ti e fundit tua, pastaj del tjetër e fundit. Po mbarova se nuk flasë shumë për lëvet, unë lëvet gjithmonë fjalën. Po thuaj pra fundit. Pra, pra ne kemi nevojë për një vështrim të thelluar të gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe ky është një kontribut që ne mund bëjmë, që të marrim të gjithë elementet e shoqërisë dhe të themi, kjo është problem dhe duhet ndryshuar kështu. Kjo është problem. Këtu nuk jam dakord, duke përqendruar vetëm ke Edi Rama, duket sikur ne kemi media fantastike, pronar media është fantastik, biznesmen fantastik, e gjitha gjërat dhe ne vetëm Edi Rama. Përqendrohu te ajo që tha Arben Ameta, jo, jo. Arben Ameta tha jo vetëm që është autokrat, jo vetëm që kontrollon spakun, po funksionon me kodin e mafias dhe kjo është më e rënda. Mos ke i Arben Ameta atje. Po pse duhet të thotë Arben? Atëre, Bushat. Dua dy fjali zotri para se të largohesh. Pra i kontrollon me kodin e zonjës që kemi këtu, që ka mu në kraun e djathë, dhe kjo me Edi Ramën e ka, dakord. Pa tjetër. Po kjo përveç mitingut, më falë, mbledhjes shilët kombëtar, për datën 20 që ka rënë shohën verdi kur, dhe këto do mblidhen prap atje, çfarë duhet të bëjnë tjetër me urgjensë, zonja këtu dhe këta? Ke në një gjithi që ka në një urgjensë që të bëj kjo zonjë? Dhe zotrinët e tjerë, dhe doktori, apo do vazhdoj aty, dhe e në zgjedhje të ditarja. Qa duhet bëjnë këtë? Ke një? Duhet të anullojnë citat simbolike 20 shkurtin, se 20 shkurti është ajo që po flisnim
është parodia e një revolucioni të negociuar. Pra, edhe komunizmin nuk e kemi rrëzuar si që duhet. Vetëm kur Ramiz Alia e pa që po binte, i hapi dyert të tjerve të bëni një negociuar. Pra, nuk mundet mbi plerat e 20 shkurtit të luftohet autokracia e sotme. Do me thënë edhe vrasja e Bustit, edhe vrasja, sekund, që të drejtoj, jo ty, edhe vrasja e Bustit, të të Bushati, nuk është vërtet. O, më falë, edhe pse si gjatë, opozita, duhet të vrasjen e Enverit, të bim dakord, vrasjen e Enverit, arroj që e bëndë këtë popull. Sa opozita, se kur i bëjmë, thoni pse e bëjmë, po i minut, i minut, po të mbaroj unë dhe forë që të duesh. Ta bëjmë 17 shkurt, kur ta bëjmë? Jo, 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 ti be, 14. Zdo ditë. 14 një kemi lënë. Ti besh do ditë, po Bushati po thot një gjë shumë thjesht. E kuptova unë çfarë tha Bushati. 20 shkurt. Po. E kuptova. U vra. U li e kuptova. Me mashtrim. Çuaj e percepton Bushati? Un mendoj që Bushat faleminderit shumë për ndryrjen. Takohemi herën tjetër që jemi direkt në studio. Faleminderit shumë. Se besoj që kemi qenë gjithë 20 shkurt. Unë kam qenë, besoj që gjithë kemi qenë atje kur është rrëzuar Busti, apo jo? Unë me thënë drejtën nuk kam qenë atje. Unë kam qenë, okej. Mirë, unë kam qenë. Po nuk më vjen, nuk më vjen kur pse nuk kam qenë, nuk e di ku kam qenë, me thënë drejtën. Nuk kam qenë në Tiranë. Unë do isha patjetër, por nuk kam qenë në Tiranë. Po mirë, do isha, mund të vish në këto 20 shkurt. Do isha patjetër. Kire Luanin edhe dil aty. Do të thënë ti thua çdo qytetar që ka një arsye të dalë. Po mua patjetër duhet barazuar ajo. Të gjithë duhet dalin për protestuar, sepse thash që ajo që ka thënë do me thënë ti po më thua mua që pa tjetër duhet vetë mashtrohemi njerë. Jo, pse duhet mashtrohesh? Njeri ju proteston për të drejtat, apo jo? Për të drejtat, të... Pse duhet mashtrohesh? Atere... Kush është mënyrë? Edhe njerë më thoni shkurt të shmendoni tani ju, për para se të në thot vetë, zonja Vokshi, që do bëjnë këta? Nga 2-3 fjali, qëfar duhet bëjnë me urgjensë kjo opozit që kemi? Gjendjet ku ndodhet vendi sot? Po shkurt fare. Tela? Çfarë duhet bëjë kjo opozit? E tham dhe pak përpara. Në këtë gjendje që është, domthonë nuk fund nuk ka më. Ky është fundi i një opozite. E për çfarë? Ka mbritur në fund pusit tuaj. Dhe problemi është që të gjithë këta deputetët që janë atje në PD, nuk është se po i zë halli për kauzën shqiptare. Secili nga ana e tij ka hallin personal. Ka halin e karierës tyre politike dhe kërkojnë edhe afrimi Gazmend Bardhit me deputetet e tjerë. Është edhe ajo për çështje interesa personale, për të vazhduar dhe ata karrierën e tyre politike. Kanë më tepër shpresë, më tepër hapësirë, më tepër mundësi në listën e PD-s së Berishës se sa çdo të kishin te Basha. Se po të ishte e kundërta, do kishin mbajtur te Basha. Paska se Basha s'ka mundësi thonë se nuk ka hapësirë për të marrë votë. Edhe me shtyrë ka xhelo ta marrë votën. Basha do vetëm ato pazarin, se tani juve keni kuptuar më mirë se unë. Ato pazarin që ka bërë, për aq sa i duhet Edi Ramos, aq do funksionojë Lulzim Basha. Pastaj do e hedhë, aq do funksionojë. Ta pyet tani se unë. E mban aty sepse i duhet për ato. Unë do ta thres këtu dhe nuk më vjen nëse unë them këtë këtu aty. Ku do të mendoj kështu? Lulzim Basha di se unë do i thres këtu tani që flas. Patjetër më shumë mirë dhe më ai tjetër të lutem mos më thirr të flasim për shëndetësinë, për koncesionet, për inceneratorë, për çfarë duash, hajde flasim edhe për këtë autokratin që po na çon, na ka çuar në regjim, po shkojmë, s'kemi as drejt fjalë. E di për çfarë janë përjashtuar? Tre fjali, po ja. Se kanë mbajtur një pankartë. E kupton? Vetëm për ato. Madje kolegët e mi, jo, kolegët e mi i Thuf Çela, Lefter Gështelja s'kishin asat në pankartën, po u gjendën në seanca të ditë. Aty, dhe janë përjashtuar 19 dëmime kolektive. Pra, a është kjo arsye që ti nuk protestosh sepse po e zhduk parlamentarizmin? Jemi republik parlamentare. Dy fjalë. Për mua opozita duhet të heqë dorë nga bilbilat, nga gjuhet me miell, me ku diun nga kjo, nga ajo që e quajnë aksion ku diun opozitar ose mosbindje civile në parlament, që është rasti vetëm në botë, nuk di ketë tjetër që mosbindje civile bëhen në parlament. Opozita duhet t'i kthehet rregullimit vetvetes, duhet t'i kthehet transformimit vetvetes, duhet t'i kthehet rinovimit vetvetes, se nuk mund të funksionojë më me tjetër njerëz dhe mbi të gjitha duhet të heqin nga arroganca, e cila unë e shoh edhe këtu në këtë studio, ku opozita, se ti je arrogant pushtet edhe kuptoj, po ti je arrogant në opozit, unë vetëm këtë shoh. Kështu që tek viktimizo aman.
Ja, absolutisht. Që jam minti e thënë, fakt. Jo, unë kam problem që këta ven për interesin e tyre, se gjithë për interesin e vetë dhe në politikë. Sigurisht. A e rëndësishme është që këta duhet kënë një strategji për tërhequr njerëzit. Pra fokusi, fatkeqësisht, për mendimin tim, opozita ka fokusin tek Edi Rama për ta rrëzuar. Unë mendoj që nuk bëhet me strategji, më bëhet me njerëz këtu. Me njerëz të besueshëm. Unë mendoj që bëhet me strategji. Po strategjia pa njerëz, Rama rrëzohet me strategji bëhet thotë. Atëherë, strategjia kërkon njerëz që ta mbështesin. Me strategji për njerëzit këta i kanë nëse ka 5 njerëz. Nuk bësh interes publik, kontrolli i qeverisë dhe transparenca? Se jam. Ajo betejë aty në parlament po bëhet për jo, është interes i lartë publik. Ne po themi që mendojmë ne, kupton. Janë çështje të ndryshme, tet skandale. Po këta kështu do vazhdojnë ti. Kam probleme këto gjëra. Po pra, të thua që tani thua shkurt se jam i lutem. Duket që minimizohet. Jam i se kaluam shumë kohë. Edhe një rik të gjë. Edhe kaluam shumë kohë. Jo, a është interesi jot njëritan ky që të zbardhen ato aferat? Unë mendoj që gjithë qytetarëve është interes publik madhor. Do të kuptoni një gjë. E para. Do të kuptoni një gjë. Pra, e dyta, të kërkosh të jesh pjesë e komisionit reformës, pra të kesh përfaqësimin tënd, unë mendoj që është e drejtë edhe kjo. Dhe i shërben interesit publik që të kesh një reformë zgjedhore reale, jo farsën që është përgatitur në resortet e jugut. Apo jo? Tani, nëse do kesh... Ne këto i marim për të mirëqenë Albon, nuk i kemi diskutuar as njerë këto ne. Po pra, prendaj bëhet ajo protesta atje që... Atere se jam minë, kishe një fjalit fundit të zotri se unë do të mbëllë. Më ka hegju, madje më ka shkarkuar. Se jam minë... Për fare këto pjesë. Jo, të lutem. Pra, dakor, po unë po them. Të lutem. Se jam minë, dy vjali. Dy vjali. Unë mendoj që opozita duhet ndryshoj strategjin. Sot opozita do që të rëzohet Edi Ramën. Kurse unë them, Edi Rama rëzohet indirekt. Opozita duhet synoj të marri votat e njerëzve, se janë njerëzit që rëzohen Edi Ramën. Pra prekupimi kryesor i opozitës do të jetë çdo aksion, çdo veprim, çdo lloj aksioni që bën, duhet ta bëj me qëllim. Po fitoj, s'po fitoj vota, po tërheq njerëz. Sa njerëzve ja oprisha mendjen dhe zemrën për të bashkuar me mua. Dhe duhet hidhet në aksion për të fituar zemrën, mendjen dhe votat e njerëzve. Do të jetë kjo aktiviteti i përditshëm i opozitës dhe jo protestat. Sepse Edi Rama rrëzohet vetëm me votat e njerëzve. Dhe vetëm gjë që mund bëjë opozita për këtë gjë është të tërheqë njerëzit votojnë për të. E the. E bëjnë këto. Protesta sensibilizojnë. Domethënë, protesta tregojnë se kush është. Nuk po them mos bëni protestë. Zonja Vokshi, bëni çfarë të doni, po them një gjë. Stop, ju lutem. Ato gjë që tërheqin njerëzit, se protesta ka. Ju lutem, pse tani edhe njerëzit protestojnë, nesër kjo kthehet në të kundërt PD-s. Unë nuk e kam. Dhe kolegët e mi se kemi fare këtë kompleksin e numrave. Ama kemi bërë për 10 ditë kemi bërë 3 protesta. Proliksitet të tejshëm. 10 protesta të përditshme. Proliks në prolix. Ju lutem, thotë njëri mos i bëni. Ju lutem, po them. Se jam në theti, e the. Ju kursor është duhet të rikni njerëzit. Nuk, po nuk do tani pra këtë. Ore, kshu e di kjo tani këtë do bëro zotri. Po punojmë pra. Okej. Ore tani, ti do të jam sot sek. Jo, jo, po them që jo. Jo, e mësoj tani. Edhe protestat në Voshën po them diçka që ka. Ajo kshu tani këta filluan të shpërndahen. Çdo mendim është i vështirë. Juve kur e filloni erës? Ju kur filloni tani punën? Për të bërë ekipet për gjitha të si bashkë. E kemi filluar. E keni filluar. Si Rama që ka bërë këto që i mblodhi njerëzit. Mbase jo aq ende, jo aq të mirë strukturuar, por kemi nisur një punë, po punojmë. Edhe shumë shpejt do dalim. Tani të nderuar, të nderuar, të tërhequr më shumë njerëz për të sensibilizuar. Të nderuar të rishikues, të nderuar të rishikues procesesh këtu tani, siç e keni ndjekur, ne vazhdimisht do mblidhemi, do flasim. 20 shkurt. 20 shkurt të paraqitur. Qytetarë në 20 shkurt, çdo qytetar që ka një arsye. Çdo qytetar që ka një arsye. Në nat, mjekët, të paraqitet të qendrës së Tiranës. Pensionistët. Tani ne u përpoqim sa mundëm. Ne në fillim përpiqemi të kuptojmë vetë, dhe pastaj pasi kuptojmë në një vetë, përpiqemi të themi dhe ju. Nëse ne s'kemi kuptuar, edhe ju s'keni kuptuar. Nëse ne kemi kuptuar diçka tani, besoj, do të ishim shumë të kënaqur që të kishit kuptuar dhe ju për këtë pjesë. Në pjesën e dytë se ne ka duke ndodhur këto ngjarje të mëdha, arbeni që dolin më shumë papritur e të gjitha, apo ngjarja tjetër, domethënë opozita që vazhdon të luftë, ne haruam tani që këto krimet, vrasjet shqiptarët që dalin gjithandej tani përveç territoreve këtu. Dalin gjithë ndesin, Ekuadorin që e kanë pushtuar një pjesë. Jo, ke bashkë me qeveri krimi, no. Tani kemi dhe mafia italiane mbrinë në Shqipëri dhe largohet të zonja Vokshi që falenderojmë shumë edhe zoti Mërtiri, unë bete me dy kolegët e mi. Shpresoj që kemi përruar për datë 20. Zoti Usqerove. Dhe unë besoj dhe doktori... Shpresoj shumë që 20 shkurti... Parembej që edhe dhe doktori duhet shumë i knaqur për sjarimin që ti bere. Po që se nga kanë djekur dhe doktori duhet shumë i knaqur
me këtë njoftim që ti bere, sepse aji e thëre të shpesh, zhjetë shkurt, zhjetë shkurt, edhe ju duhet në limone. Dhe u kam frikë. Êshtë në interes të primu. U kam frikë se mos ju vide. Duhet të... Nga trojët dhe luni, edhe luni shkret nga trojët me gjithë të që të gjonë, mund të dalë dhe aji, një zhjetë shkurt aty, edhe, se mos e përzinja i po e rdi. Ja. Atere, Tanojda do shtohet tu, dhe do të në tregoja i gjera interesante që kemi, që jatë nuk mund ngojnë kur. Bashme të kolektimi, falem dhe i shumë, fare shkurt për më citet rikëthej me njerë.